Atëherë në përshëndetje të dashur bletar, mirë se jeni përgjigjë, edhe falenderoj shumë që jeni përgjigjë mësimit ton online. Të bletarëve nga Ulqini, të ftuarin ton e kena sonte profesorin Agim Nelaj, ku falenderoj si gjithmonë ishte i gatshëm të na prezantoj mësimin ton online me disa këshilla, me disa tema shumë të rëndësishme të kohës, edhe që janë shumë të rëndësishme për ne të gjithë bletarëve. Po ashtu, falenderoj posaçëm kam sonte për gjithë ata bletarë që janë nga trojet tona shqiptare, anë e mund, Kosovës, Macedonisë, Preshevës, Bojanovcit, e gjithve. Atëherën, profesor, fjala është për ty, Agim. Mi mërëma, për shëndetje, miq, Florim, si jeni, do të në këtë bashkë bizetimin ton, unë do të ndalem në një problemi cili shmjafë që susë aktualisht në të gjithë hapsirën shqiptare, e cila lidhet me të ushqyerit e bletve, ka, ati e ka lidhje në të ti, por është një problem pak me i gjërë. Në që se keni ndjekur në këto portalet e ndryshme, si vjet ka humbje në blet, ka humbjes, bile në këto zona tona, këte nga ato informacioni që kemi ne, i ka kaluar 20% humbjet në bletit. Veç humbjeve në blet, mundet të mos keni humbje direkte, do më thënë të familjeve të blete, po kemi një frenim të punës së bletëve, e janë frenuar. Së dyti, mund të kemi një rënje të numërit të bletëve, dy, mund të jenë penguar pjelljet në bletë, pra janë disa fenomene të cilat lidhen me këtë sëmundje që lidhet me të ushqyerit e bletëve. Edhe ne sot në të ushqyerit e bletëve që lidhet me këtë sëmundje, e cila ka emrin amebiozi, e cila është bashkëshoqëruese me nozematozën, me nozemën, ato janë të dyja bashkë, po deri tashti, me që ka qenë më e avancuar dhe më e hapur nozematoza, në kjo ka qenë pak më e mbyllur dhe ne nuk e kemi trajtuar as tre vitesh. Viti parë, si vjet, ajo është për shumë agresive, është hapur shumë, e cila ka shkaktuar këto dëmet kaj të mëdhaja që ka sot të shqipletaria në gjithë hapsirën tonë shqiptare. Ku qëndron sekreti i kësaj? Sekreti qëndron gjithjet e të ushqyerit. Ne nuk mundet të rrim që fjallëm të gjithë mjashtin në bletëve, se atërës do kishe kuptim, që që një pjesë e saj ne plosoj me shekjerit, me duke përpunuar ushqimet të ndryshme me shekjer, me që dhim që ti ja plasojmë ato nevoje, cilët ne i marim një qësasit të mjaltit që ka nevoj, kemi nevoj për të cilët ne i mbajmë dhe bletet. Shekjerit, po ta marim, do fillojmë nga shekjerit. Shekjerit është helm, fjallë për fjallë. Bile i kam thënë në naimit, që i kam dhënë dy ashtu, që fjalla e shekjerit në turkisht, arabisht, osmanisht, e ka zahar dhe zeher. Vetëm me një gërë më dalon, zahar i thonë shekjerit, zeher i thonë helmit. Pra, mendoj, nuk e kanë thënë kotë. Ata që e kanë shkruar, ata që e kanë përpunuar këtë, nuk e kanë thënë ka qëllim. Ka një qëllim të caktuar ti. Pse është helm? Të gjitha lëndët janë helm në që se ato përdoren më shumë se sa është e nevojshme, është e përcaktuar për nevojën që ka qoftë që një gjallë, qoftë njeriu, qoftë bleta, qoftë një gjithë qenit e tjera. Tu kam shpeguar ndërsa dhe më parë që një nga alkimistët më të famshëm që kemi pasë më të dëgjuar në botë, Paracelsusi, ka thënë, helmi nuk është lëndë, po është sasi, pra nuk ka rëndësi se është helm apo nuk është helm. Rëndësi ka sasia që i ka dhënë, dhe është njësoj si ilaxhet që janë për farmacira. Në qëse ti merë më shumë se ajo të vdes, po more ta mamë të shëron. E një taj gjë lidhet dhe me shekjerin me bletet. Pra shekjerit e bletet është helm. Në qëse ti nuk e jep bërna, të përgatit e të ushqimet, bërna gjitha regullove dhe masave që ka, a herë ti në vend që të bësh mirë, ti bën keq, ti shkatron bletet. A herë si bëhet, çfarë lidhje ka kjo me shekjerin, kjo ideja edhe e këtyre sëmundjeve që lidhen me traktin tretës të bletëve në këtë. Njëherë në rrathë parë, shekjeri
Kështu si që japim me vedere i tashti, që pregatisim me atë bogace, ose buk bletësh, ose pregatisim shërbet shekeri, si shemi në këtë periudë tashti, që ne jemi duke pregatitur shërbetet e shekerit, bleta merë përvetëson nga shërbeti shekerit, vetëm 25% të asaj që ne japim. Pjesën tjetër, si që merë nëzër jashtë, po jo vetëm nëzër jashtë, po i shkatron komplet aparatin tretës, edhe ka barkë. Ose nuk delit fare për jasha, do të vej të vetë pastrohet dhe nuk thet më, ose përpëllitet për para asaj zjojt e tjera. Ahire, qëfar bëhet në këto raste? Si e ka realizuar bota këtë? Se të gjithë e ushqenë, të gjithë e ushqenë me sheker, japin sa qera shekeri me bukë me tjera. Njëherë, shekeri si regull, kur bëhet shërbet nuk zihet. Nuk putet në zjarë, ngrofet, por nuk zjetë, në momentin që zjetë, në bi 50-60 gradë, bët intoksikuse, bët helmuse, bët shkatruse për bletët. Por, për të bërë bukën e bletës, ne qëfar bëjmë ahere, ne nuk e zhijim atë, kur duham të bashkojmë, i pjela vjen 4 kile sheqer dhe 1 kile uja, duham të bëjmë pogaqe, do të bëjmë bukë. Nuk e zhijim dheri në 60 gradë shtete, po dheri në 120 gradë. Se vetëm ahere zbërthet shekeri. Ahere i bët i asimilushëm, bët i tretëshëm dhe jo i dëmshëm për bletët. Ahere kur vetën e 120 gradë edhe duhem të bëjmë bukë, në atë kohë duhet që bletari duhet a njoj në mënyrë praktike. Êshtë bërë bukë, ajo është bërë bogaqe, apo nuk është bërë bogaqe. Ahere si bëhet, ashtu si që është duke u zyrë, duke të razuar dhe zyrë, është bërë një masë e lëngshme, ajo. Ahere neve marim me lukë një sasi nga kjo edhe hedhim në ujë të ftohët. Në kjo se kure hedhim në ujë të ftohët, nuk bëhet brumë, ti nuk është bërë, është dëmshme për bletët. Duhet bëhet brumë, ti, aja mos të hapet, mos të shpërbëhet, tjetë brumë, ta kapësh me dorë, tjetë brumë. Vetëm ahere është bërë bukë. Ndryshe, në kjo se nuk është bërë brukë, në kjo se këto, se që bëjnë të shi bogaqe dhe që shite në lartë dhe poshtë, nuk e di mas njëri nga ne, asun nuk e di asë ati, se si më ka bërë muaj atë bogaqen, më ka quar muaj, më ka bërë brumë, apo së më ka bërë? Dhe në moment në kja e së muaj, së më ka bërë brumë, dhe mund të jetë në këto nivele, që unë po ju them, ahere muaj më dëmëto më bletë ati. Njëm, së dyti, në jemi duke bërë shërbetin e shekjerit. Shërbetin e shekjerit, të gjithë bletarët e din, tashi në pranverë, bëhet. Në fillim fare, bëhet 2 uj një shekjer, se kaq është 33%, 35%, është nektari. Edhe ne do të përgjigjemi nektarit me sacin e shërbetit që japim bletve. Dhe pasaj, në basë kësaj kalimit fazës së parti, do vëmë në fazën e dytë dhe bëjmë nga 2 me 1, e bëjmë 1 me 1 dhe jemi normal të 25 ose 50%. Po fillimisht do të bërë me këtë. Por nuk mund të ja japim neve shërbetin e shekjerit, të marim atë fjala vjen shekjerin e të hedhim ujtë ngrota, të tresim dhe të japim bletve. Pse se, jo vetëm që nuk e tret bleta, jo vetëm që nuk e merë bleta. Bleta si duhet të filloj dhe njën nga e para të shpërbëj ajo, të zbërthej. Se vetëm ajo që kemi bërë ne vetëm 25%, që i hedhim jonë që klimon, i hedhim nënë që këuthull, apo diçka tjetër, gjoja se po e invertojmë. Nuk invertojët kështuti. Invertimi i të gjithë shekjernave që putet e bleta, bëhet me këtë rrugë që do të tregoj të shihun. Do marim, kjale vjen, duham të bëjmë një shërbet shekjeri, të një lojë. Do marim, kjale vjen, duham të bëjmë 20 kile shërbet, ose 10 kile shërbet. 10 kile shërbet do të bëjmë. Do marim, fjale vjen, 5-6 kile uj edhe 4-5 kile ashtu dhe po të bëjmë logaritë, bëjmë të avërsisht në nivellin e tyre vetë të 10 litra, të 10 litri shërbet. Ky 10 litri shi shërbetit, nuk i jepet bletës duke i futur vetëm limon, apo uthull, apo qaj bët, se nuk e merë do të bleta. Are shfar i bët, e meret, edhe kjoj pregatitet, tashti në këtë periud, që ne kemi edhe këtë cëmundje, a me biozën, që thashtu, atyre kjoj shërbeti pregatitet në formë
të një ushqimi dietik për të ndihmuar edhe gjendjen që është tash që po bie gjendja e tabletës. Edhe çfarë bëhet? Mbasi e kemi ngrohur ti, e marrim dhe i fusim brenda. Kësaj mund t'i fusim brenda. Pak miell soje. Sa? 100 gram. Da. Mund të marrim pak qumësh plur, 100 gram. I hedhim brenda, e trazojmë atë. Po. Mund t'i hedhim brenda pak maja, një lukë kafe maja, maja buke. E përzihemi atë. Po, të gjithë kësaj masë, si i fusim në 10 litra, i fusim në 10 kg, i fusim në 1 kg mjalt. E përzihem gjithë bashkë dhe e lëm këtë 48 orë në temperaturë të dhomës me qëllim që të fermentohet, të zbërthehet. Dhe pasaj mbas 48 orëve ahere e marrim këtë, kjo është majaja, dhe këtë mund ta përzihem këtë që kemi përgatitur ne me 10-15 kg apo 20 kg sherbet tjetër. Edhe tash e kemi të zbërthyer dhe ja japim bletës u andaj si rregull gjysmë kg apo 1 kg sipas asaj që kemi ndërmend për të ushqyer bletët. Pra pa bërë invertimin, këtë lloj invertimi, të gjitha të tjera ti janë kanë sjell pasoja. Edhe ajo që sot diskutohet me këto dëmtimet që thash edhe përpara, që janë amebioza dhe neozematoza, neozematoza dhe amebioza nuk janë sëmundje. Nuk janë sëmundje. Ne i quajmë sëmundje se ne i shikojmë me mikroskop apo i ditë. Këto janë çrregullime të aparatit tretës të vetëve të cilat ti. Nuk kanë tretur dot ushqimin. Ose kemi dhënë ushqim të pa përshtatshëm. Edhe bleta vjen tash në periudhën, në këtë periudhë tash në shkurt, mars, që është periudha ku fillon stina mes, ku bletët e vjetra do të lënë vendin mbi bletëve të reja, atëherë çfarë ndodh? Atëherë bleta duhet dalë për jashtë se kanë ndër gjithë dimrin duke qëndruar brenda. Duhet dalë jashtë dhe vetë të vetë pastrohet. Ajo del, shkon të vetë pastrohet dhe nuk kthehet më, s'të kthehet. Se nuk u vetë pastrua. Pse se ka çrregulluar komplet, ja ke çrregulluar gjithë aparatin tretës me ushqimet, me ato bugaçet e kodit që bëhet që shesin në njerëzit. Prandaj këtu qëndron problemi i çështjes të zbërthimit. Kjo ka sjell që neve vetëm si rezultat i këtij çrregullimit që kemi 3-4 vjet, nuk e kemi të si vjetshëm, po si vjet arriti kulmin për arsye se në një këtë periudhën e fundit 10 ditë të fundit ti, që filluan shirat, filluan këtu, që bleta nuk po dilte për jashtë aty, ahere filloi ti, filloi barku të bletët, filloi bletët të bien, filloi bletët të ndalohet pjellja, filloi ashtu të vdesin jashtë, pa i par fare ti, jo ti duke i par, ose duke par gjera të vogla për para asaj, po pa i par, ti ikin dhe nuk këthet me bletët. Pra, jemi për para këti faktit ti. Pra, çështja e neozematozës dhe çështja me bjotës, që janë dy sëmundje të cilat po shkatrojnë letarin veçanërisht në këtë periudhën tashti, që është periudha ku beta duhet të shpërthej, duhet gradualisht të filloj pjedit në mas me qëdim që këti i afrojmi bimbe mjaltore, po dhjën e tjera e tjera, neve nuk kemi blet, ne jemi frenuar, nuk kemi pse, përse se ne i kemi shreguluar komplet bletën, si rezultat i të ushqyrit të tyre, me këtë rregull që kemi përdorur deri tash. Të heqim dorë nga dy gjëra. Nga bërja e ushqimeve të cilat zihen, të cilat e shkatrojnë bletën, nuk zihet sheqeri, vetëm ngrohet sheqeri, dy, dhe së treti, nëse duam të bëjmë bukë, duhet kushdo që e bën, duhet ta bëj brumë. Ose u bë brumë e ke shkatruar bletën. Këto janë dy momente shumë të rëndësishme. Dhe së treti është invertaza. Invertaza është zbërthimi. Është zbërthimi. Në qoftë se ne do t'i japim kështu, atëherë do ajo saharoza ose sheqeri ka dy, ka fruktozën, ka dhe glukozën, ka dy përbërësi. Në qoftë se këto nuk zbërthejnë, nuk e merr bleta. Bleta siç e merr e nxjerr. Në qoftë se bleta do të punojë vetë për këtë, ajere po i lë të gjitha pjesët e tjera bleta dhe po merret vetëm me këtë përpunimin e këtyre. Ahere për t'i dhënë lehtësi bletës, për t'i dhënë mundësi bletës, që bleta të merret me aktivitetin e saj, çka ka ciklin e vet biologjik, neve t'i japim të gatshëm atë që kemi për t'i dhënë.
jo ta ta dëmtojmë, jo ta. Ky është një nga problemet në lidhet me çështjen e të ushqyerit që kemi në. Tashi një nga problemet e tjera që lidhet me të ushqyerit, lidhet me të ushqyerit me periudhën që duam të ushqejmë letët. Juve ndoshta u ka rënë në rasti që në dimër, në vjesht fjallë vjen, kërkoni që në basi keni bërë një logari për sasin e mjaltit që keni ka në zgjojt të uaj, po, mendoni që ti pregatis një shërbet, jesë mi të rashë, është dy shëjtjerë një uj, i pregatitur kështu si u tha shumë, me invertaz, pa invertaz, e ke shkatruar bletën, e ke shkatruar të ashtinë në pramberë, i hëpure e je, atje ke, së dyti, në këtë kohë që bëhet kjo ati, që jepet ky lloj shërbeti në këtë kohë, ne duhet jemi të kujdesshëm, jo vetëm për ta përgatitur, si u tha shumë tu, por ne duhet jemi të kujdesshëm edhe për një gjë tjetër. Ne duhet jemi të kujdesshëm për arsye se në këtë periudhë vjeshtore, bleta na merr nektarti nga bimët që janë vjeshtore, të cilët janë shumë, kanë shumë, ruse, janë shumë ruse, mjalti shumë rudhës, e cila e pengon bletën ti. Pra ne edhe si kur të ketë mundësi që ne t'ja plotësojmë me këtë mjaltin vjeshtor të gjithë bletës, ne vetëm e dëmtojmë nëse ne nuk i fusim sheqer, nëse nuk i fusim shërbet sheqeri. Këtë kuptim pa. Prandaj të gjithnjë vetëm se duhet përgatitur për natë gjitha këtyre rregullave të cilat unë mundova të sqaroj deri në farmasi. Po, në një periudhë tjetër, kur jepet ushqimi i bletëve? Në periudhë tjetër jemi. Ne jemi në gusht shtator. Në gusht shtator bjen pjelljet, në temperatura është i njohur ti, është një dimër i vogël ti, themi ne, dhe ne jemi detyruar që neve ti ta ushqejmë, po jo ti vëmë bugaset. Është njësoj si pranvera tashi, që ne duam të stimulojmë, edhe në të po ne duam stimulojmë, edhe pregatisim kështu shërbetin, si që pregatisim tashti, ja japim në atë kohë, me që dhejmë që të kemi pjellet e vjeshtore, të cilët do në kalojnë dimrin, dhe do vinë në pranverë. Pra, nuk jepet si që kemi ne, që merë bukë dhe vendos, nuk punuat shtuti. Çdo periudhë ka rregullat e vetë, kur jepet bukë, kur jepet shërbeti, kur jepet. Fjala vjen, në qoftë se do të lini nevoja që një bletar do të prodhoj dyll, do të prodhoj të ngri ato kornizat, po, ahere, meret një, dy, tre familje bletësh, ushqehet, pa pushim, me sheqer, edhe formon, meret e ti ngriti ato talarët dhe kornizat me atë, e merë kornizën dhe qonë atje, dhe kjo vazhdojnë, kështu punuat dhe në botë, që ka bletë kastile, i mbajnë vetëm për të prodhuar dyllë. Asa të po, atë ushqe, në shto kosë për e këtë i atë nevojnë që ke për të bërë, për t'i dhënë atë shqyri. Në ndodhë një fenomen tjetër, që lidhet me gjithim e të ushqyri. Gjatë dimrit, shpeshë letarët, nga frika të ptotit, fillojnë dhe i mshqelit, bletë të thorë, me plasmas. Ishtë ndaluar në mënyrë kategorike. Është nga dëmet që i bëjmë neve bletaris, është mështjelja. E vetë një mundësi, ose nevoj që ka bleta, është vetëm të mbulosh qatin, ta ketë të mbrojtur mirë, dhe anash në si mënyrë. Në si mënyrë të më pse, është vërtetuar që betët të cilët janë të izoluarë me plasmase me thorën ti, hargjohet 26-27% më shumë ushqim se ato të cilët të pije nuk janë të izoluara. Se ti e detyron vetën, i kryon temperaturat të tila që mësë shërë, mësë bjerë në letargji, e ka të lirë, një bletë e lirë do të hajë, vetëm për anë i kjumë s'ka që të hajë, do të flërë, rri, kalon letargjinë dhe kalon, në momentin që ti i kryon temperatura, i kryon këtë, nuk ka arsye ti që bleta të mos konsumoj ushqim, edhe bërë. Po që farë ndodhë kur bleta në këtë periudhë konsumon të kaq shumë ushqim, a herë rritë sasi e lagështirës për në.
Pritet, për çdo 1 kile mjalt apo ushqim të përgatitur që konsumon bleta brenda kosheres, nxjerr 500 gram ujë. Kondenson ujë. Edhe bleta lagështira. Dhe bleta ka vuan më shumë, nuk vuan nga të ftohtit bleta. Bleta vuan nga lagështira dhe nga aerosia. Janë dy momente kritike në bletari. Të cilat i lidhen edhe me çështjen e të ushqyerit. Me këtë lloj të ushqyerit të cilët ne përkasim deri tash. Tjetër, neve mund të u ka ndodhur edhe juve, na ka ndodhur të gjithëve që megjithëse ne mund ta kemi atë kosherën ose zgjojnë, mund ta kemi sasira të madhe mjalti, neve na vdesin bletë brenda në bollëk. Në këtë bollëk vdes bleta. Edhe ti e gjen bletën të vdekur brenda duke pasur plot atë me mjalt, ato pitet me mjalt. Pse ndodh kjo? Pse ndodh? Kjo ndodh për këtë arsye, pse se një bletar i mirë ka dhe logjik, duhet të di që bleta merr në momentet që është ftohtë dhe ai bën lëmshin, mblidhet ti, ai e kërkon ushqimin sa më pranë. Dhe bleta si rregull ushqimin e merr që ti nga lart. Jo ansore. Ti e ke bër këtu, pjesën tjetër të ushqimit e ka atje, atje nuk ta merr atje matane. Do të marri këtu afër ose në qoftë se ke vënë këtu sipër. Mund ta marri. Dhe në qoftë se ti e shikon që ti nuk e ke vënë, ti thua që kam atë, ajo kam është mbledhur një bletar që kur në gjatë dimrit shikon që në një moment është ngrohur koha ose ashtu, e shikon me vëmendje ti ku e ka lëmshin. Në këtë pjesë e ka vënë, e ka lëmshin brenda kosherës me që dinë që ti afroi ushqimin. Pse se shpesh na ka ndodhur dhe na ndodh gjithnjë ti që kemi vdekje në bollëk. Ushqim plot, letë të vdekura, bërna, komplet të gjithë që shumë. Pse, kam vdek nga uria, që ta shikosh një blet e cila vdes nga uria, ka një shenjë karakteristike, bërna në atë, një pite, ka është futur atje, që se nuk ka vajtur, atje, nga tek ajo që ka ngrën, është futur dhe ka vdekur me kokë bërna, bërna syfit, ka fut kokën dhe atje ka vdekur. Kjo është shenjë e urisë. Po, ma thanë ka mjaltë sa të duash. Po, kjo ka vdekur këtu. Prandaj, kjo është një nga problemet në të ushqyerit e bletëve edhe më brenda familjes së dika. Një nga problemet e tjera që lidhet me të ushqyerit është uji. Uji. Neve shpesh i vëmë, themi që ka nevojë bleta për uji. Nuk është kështu një fjalë e përgjithshme. Një bletë e ka peshën e saj 110 mg. Pra, 1 gram, do 10 blet, 12 blet, 11, 9 blet, ka që ka peshe, e ka 1 blet është 110, 120 mg është, dhe do të sjeli uj, të vej, të marri uj, të sjeli një të pesën ose një të gjashën e peshës saj. Pra, në qoftë se vjen në verë, kur temperaturat është mbi 35 gradë dhe është dhe kërkon që të bëhet freskimi, ahere neve mundet që bletat të nasjeli të transportoj bërna ditës deri në 30 litra ujë, që të duket e masajsh autobotështë, bëje logarin, po pëse të gjitha bletat ti, kur ka temperatur leda, lënë shtolloj pune dhe të shkojnë të sjelin se ndyshe vdesin ti nga temperatura, nga në kjo se nuk ka ashtu. Edhe bëje logarit, bëhet një logarit kredet i eshti, që shpesh njerëzit prandaj ne mundohemi që të ujë ta kemi sa më afër bletëve, sa më mirë me qëllim që ajo një bletë të bëj maksimumi të bëj 30, 35 deri 40 rrugë shpejti gjatë kohës së vet dhe për të na sjellë. Ajo një bletë e cila bën fjala vjen që marr në kurrizë 20 mg është në 120 mg që është 1/6 i thon po i thon 20 mg. Nëse ajo do bëj 10 rrugë do sjellje afërsisht 200 mg. Vetëm një, me në 10 rrugë, po në 20 rrugë, po në 50 rrugë, e bëje llogari që sa ujë duhet për të sjellë brenda në koshere për të bërë freskimin e saj. Shpesh ne nuk i vëmë rëndësi shumë saj, themi ne ka nevojë, ka ujë, ja, ka ashtu, ka jo. Ne do ta shikojmë problemin e ujit si një nga veçanërisht në verë, si një nga problemet më kryesore. Ujë duhet vetëm për të pitur, jo vetëm për të freskuar, po i duhet për pjellje. Po i duhet për të ushqim, për të rregulluar ushqimin, për ta tretur, për ta marrë. Ka është pa fundi.
Ky është një nga problemet që lidhet me të ushqyerit, edhe problemi i ujit, nuk është thjesht një çështje në hapësirë, domethënë është një gjë. Një problem tjetër që ka lidhje me çështjen e të ushqyerit është dhe problemi i bimëve mjaltore. Unë nuk e di se çfarë bimë kam shumë atje në zonën tuaj, por di një gjë që në këtë periudhë ne përgatisim bletët për të vajtur në kullot, për të marrë ushqimin. Tash jemi të ushqimin, deri tash folëm për ushqimin artificial, folëm për shekeri, folëm për këto. Tash kemi ushqimin bazë për të cilët ne i mbajmë bletët. Ahere, në qoftë se nuk e di, do të marrë bagreni, nuk e di, është një bim që ndoshta është tek juve, akasia. Naim? Është akasia tek juve? Po, ka. Ka në sasi të vogël. A ka akasje? Ka në sasi të vogël. Urdhë? Ka, profesor. Ahere tashi në muajnë maj qërshot, cila është pullota kryesore e juaj? Maj qërshore shërbela. Shërbel ka? Po, shërbel. Po, shumë bukur. Ahere, qëfar ndodhi? Kishë regullim nga të ushqerit, që në ka ndodhë si vjetë, në ka ndodhë dhe vjetë dhe për vjetë, në ka ndodhë në kryon këtë zlo shkesimi për të mbledhë ushqimin tjetër natural që kemi atje. Si rezultat, të shi janë, është frenuar për shumë që shke pjeleve. Një pjesë e bletëve kam dekur dhe kam dhe shumë nga bletarët që edhe unë punoj me ta, ju bëj edhe në një analizë në një kje, në vinë këtu dhe më thonunit pjesë i pata me 5-6 rrugë mizë, dhe me ashtu korniza mizë dhe të shimë kanë bajt me 2-3. Më karën, ahere ne po pregatitemi për kulotën, si ti po të bije numri i bletëve. Ahere, qa ndodhë? Prandaj bletaria nuk është makineri, është proces. Nuk është që po i heqim një ngranazh, po i bëjmë një ngranazh. Ajo do të filluar që vjet, ka filluar që vjet, këtë të ushqyerit, këtë mbretëresha si e ke parë, se tjera, tjera, edhe kemi ardhur deri në ditën e sotme. Dhe në qoftë se sot, bletët, nuk i kemi sjellë në pozicionin që ne të përgatisim për të vajtur në kullotën kryesore, si çështja rebela që keni juve atje, ahere ka një konflikt midis pregatitjes anës biologjike, pregatitjes së bletëve dhe qeljes së çerebelës. Pra çerebela do të shçeli, çerebela do të japi nektar, po ti s'ke bletë për të marrë. Nuk e bletë. Se nuk bjen në një kohë. Nuk të ka arritur numri ti, se ti ke frenuar bletën në me këto gabime që kemi bërë ne me të ushqyeri deri tash. Kështu që për t'i arritur dhe për të ardhur në një kohë, prandaj bëhet është një proces të emine, fillon me kohë, me qëllim që në këtë periudhë neve të kemi shpërthim, të kemi një numër të caktuar, x se sa duam, bletë e tjera, tjera, me qëllim që në ditën që ne, ose në kohën që ne fillon edhe qelë shërbeli, ne duhet të kemi bletë. Në që se aji shërbeli qelë fjala vjenë, në 5-10 maj apo 15 maj, nuk e di kur e kini juve, si pas vëndit që është, atje, në kjo se neve nuk kemi fjaleve në numrin e saktuar të bletve punëtore cilë do dalin për të na mbletë atë, ne dhe na iki ajo, nektari shërëpelit e bitin tjetër pasaj, kur të qëri prapë. Që që, këj është një nga probleme sot midis raportit, midis qëlljes dhe numrit të bletve, dhe kohës e qeljes së bimës mjaltore. Êshtë një proces ti që duhet vinë në një kohë. Në kjo se nuk vinë të dyja në një kohë, ti smerë do të mjeshtë. Se o vjen më përpara shërebela, përpara dhe ti nuk e bletë, o ti ke bletë shumë e së të ka shërebela. O një në tjetërë, prandaj, ne punujem, ne kemi havë në bletëve, shërebel në ka natyra di, nësë kemi që i bëjmë shërebelës si. Por aman, neve kemi të drejtë që bletët ne të ke pregatisim që kur do jetë kretë qështë normale që është e të ushqyerit këtyre bimëve mjaltore, atje ku do të marim mjaltë, atë ku do bëhet mundësia. Një nga problemet e tjera që unë mendoj që ka vënd për të
për të diskutuar është çështja e organizimit që duhet bërë në kohën kur është flota kryesore. Shpesh ka kundërshti, ka mendime të ndryshme, por unë jam i detyruar të them cila është sot mendimi më i avancuar në bletarinë moderne të punës me bletët, me organizimin e bletëve në momentin e kullotës kryesore. Bota punon pa bretëreshë. Në momentin që bleta është mbushur, ka bërë pjellit dhe ka një numër të caktuar mizë e su bletës 50.000, për 60.000, për 70.000, sa qka, sa më shumë të këta që më mirësht, në këtë moment i hiket në bretëreshën. Kështu punon bota ti, me që dhe që të gjithë bletët, të cilët ti i kthe, të kthe në bletë punëtore, të jenë të gjithat të bëndë të marin, të grumbullojnë nektarin, të grumbullojnë mjatin, se ndryshe kështë me metodat tradicionale që kemi përdorë dhe vazhdojmë përdorim dhe sot, ku neve i mbajmë ato zhjoj tanë me diafragma për të ndaluar bretëreshën poshtë e lartë e podium, neve nuk marim ose marim sasira minimale, ne e shfrizojmë jo më shumë se 30% dhe atë kullotën kryesore që kemi. Se ne s'kemi bletë. Në që se ne do të kemi 50 apo 60.000 bletë, po marim 60.000 që tjetë shumë e madhe, dhe në 60.000 vetëm 35-36% ose mirë në mi, po të po them, 36.000 të tyre të alinë kullotë. 24.000 që nërën brënda. Me pjellet, me pëshimi, me pastrimi, me rojet, me të kodin e tjere tjere. Kështu që kemi pak bletë. Kemi pak bletë për të marë. Ne, unë jam me atë që një bletë duhet që në 60.000 ti, duhet detyrimisht 50.000 bletë duhet të darin për në punë. Vetëm 10.000 mund të qëndrojnë brenda për gjithë problemet e tjera që ka. Kështu, kjo bëhet vetëm në qëse ne heqim bretëreshat, ndalojmë çështjen e riprodhimit të pjedhes, me që dojmë që bletat jetës bëhet. Shpesh ka mendime nga më të ndryshmet, njëri të thotë si mund të heqim bretëreshat, jo po pjellit, jo kjo ajo, të gjithat janë menduar, ti kanë menduar, bota moderne, me betari moderne, i ka reguluar, gjitha gjatë kaq mirë, i ka bërë, i ka rënë lapsit, dhe i ka zgjidhë problemin e çështjes së pjellive, dhe kur pjellin, dhe si do të pjellin, çfarë vështirësie ka çështjen e riprodhimit. Një problem tjetër që unë mendoj, në kur vjen puna tek të ushqerit e bletëve, neve flasim gjithnjë vetëm për shekerin, apo vetëm për nektarin, dhe harrojmë pushimin kryesor që është bleta, që është poleni. Shpesh në për këto ushqimet që shiten, në trek, që bëhet tregtime to, thuhet që është bokaqë, thot me polen, është një gënjeshtë. Mos i besoni. Nuk ka polen. Poleni bitok është i barabart me arin, me florin në tokë, i barabart, nuk ka polen. Edhe një sasi poleni, cilë shpesh në bidet në pishat, apo kryesir në bidet në misriti, është pa vlerë, nuk ka vlerë proteinike, nuk ka vlerë ushqimore ti. Dhe ajo është në minimali, ose tentojnë njerëzit të cilët u vënë ashtu fortesa për para të rëzgjojve për të grumulluar polen. Se grumullojnë? Nuk ka asë një vlerë. Vlerë ka tjetër. Leje ta vendosi brëna ajo, ta përpunoj bleta, ta vendosi ti në pite, dhe ti po je pletar i zotin e mirë, dhe je i kujteshëm, je një kojtirë, më mere dhe më ruaj pite me ashtu për në dimër mua, ose për në pramer herët. Më ruaj atë. Se s'ma ruen, mere atë, ka regula, se si ruen, po ato ruen të gjitha, ose ruen, meret
nxirret koleni bashkë me mjaltin dhe mbahet me mjalti duke e ruajtur atë, ose mbahet në bëndet të freska të ashtu me komplet e gjithë ajo korniza me ashtu. Dhe ahere, kur ne jemi shumë të varfër me polen, si që shta shi koha ati, që nuk ka polen, ka pak polen, që se një pjesë të mirë të kësaj ne e kemi e konsumuam gjatë dimrit, dimrit kje i butë, vjeshtat kje të buta, e hëngre një pjesë. Në këtë pjesë ashtë tenton të sjeli një sasi poleni, po sa ta sjeli, sa të përpunohet, sa të që ikin fazat, ikin zëngjiri, edhe që që poleni është ushqimi bazë, pa polen nuk ka pjeli, nuk ka blet, pa polen. Pa nektar ka blet, se e mbulon shekjeri, po pa polen s'kama, nuk ka. Poleni është baza e riprodhimit, e zhvillimit dhe vetës. Ndryshe, nuk kemi gjithë. Çdo fjalë tjetër që thuhet, jo po e kam putur kështu, e kam putur kështu, më vjen keq me gënjeshtra, kjo punë nuk bëhet me gënjeshtra, nuk mbahet me gënjeshtra. Jo, o, bëhet tamam. Këto ishin llafet e mia personale. Bukur. Tash mund të më bëni pyetje sa do doni, si do doni. Faleminderit profesor për këshillat, për mësimin që keni përgatitur për sonte. Çfarë pyetja jam e parë është çfarë propozoni ju? Në çfarë metode të përdorim apo çka të përdorim për nozemen, e cila është u paraqit kohëve të fundit? Për nozemen. Po. Po. Tash ti. Gjatë. E kuptova. Ta bëjmë nga një apo jo? Ka të hadal? Eh? Po, si të dushti. E pra, të mëroj me këtë dhe pasaj. Neozema, ne kemi dy neozema, neozema apis e neozema cerenejaj. Po, neozema apis është ashti, është në këtë periud. Ajo cerenejaj, që thonë, që mendojt, është një sëmundje, është shumë e vështirë, bëtë në një periud tjetër jo të ashti, dhe bleta që sëmuret në ajo, ikën komplet, mund të lërë vetëm një mbretëresh me kaq blet brenda dhe të gjithë bleta ikën, si rezultati i asaj lloji neozeme. Dhe ajo i takon zakonisht maj të shorë më tutje. Kjo e para është neozema apis, ose klasikia. Kjo ka karakteristikat të një. Ka barkë, barkitje, që i themine, ka barkë në fryrë. Një. Në pisë të me thënë me atë, së dyti. Mundet gjithë përpëllitet të zëvaritet, mundet të zvaritet në përpara derës ose ashtu, dhe një humbje graduale pa e kuptuar fare që bie në uri i bletëve. Neozema është një sëmundje, është më tepër një çrregullim se sa një sëmundje. Është një çrregullim i aparatit tretës për të gjitha ato që fola përpara unë. Për ju të gjithë çrregullimet e ushqimeve, neve na sjellin neozemën, na sjellin amebiozën, na sjellin këto. Pra nuk është sëmundje në kuptimin e asaj, është vetëm një çrregullim i aparatit tretës i cili t'i japi mundësi të zhvillohet neozema, të zhvillohet, të rritet, të riprodhohet si shkaktar, si protozoar, që është si parazit që është. Çfarë duhet bërti? Gji e parë, të ne duhet rregullojmë të ushqyerit e bletës. Dhe të ushqyerit e bletës nuk është në momentin që të shfaqet neozema. Ajo duhet ta bësh përpara, se në momentin që shfaqet janë çrregulluar gjithë aparatit tretës së saj. Është e njëjta gjë që u thashëm, që bleta mund të dalë, do të vetë pastrohet, nuk vetë edhe nuk kthehet dot, se nuk ka mundësi të vetë pastrohet. Ose dhati që kanë ngrënë do ta nxjerrin në formë barku. Dhe bleta që është e sëmurë, që ka dalë e sëmurë me neozematoz, nuk shpëton. Jo familja, jo, bleta. Familja shpëton, po bleta vetë e sëmurë, e cila ka këtë situatë, nuk shpëton se nuk e merr ilaçin, atë që do t'i japësh ti. Qa do që t'i japësh ti për ilaç, nuk e merr. Cili është ilaçi? Po. Cili është ilaçi që na propozon ti? Po, prandaj, prandaj thashë më lart të vete deri në fund. Fal. Ska. Gji e parë, që themun në këtë periudhë përgatitet një lloj, gji e parë është do të përgatitim ushqimin me qëllim që ilaçin që do të afrosim brenda për neozematozën, të ketë mundësi që ta thithi edhe ato të cilët sa kanë filluar ti, edhe çfarë bëjnë? Ajre merret. Do marrim një
për të pregatitur një sherbet shekeri, marim sherbet, do të pregatitur një sherbet shekeri. Se në të do të fusim ilajin, do të vazhdojmë më poshtë, marim uj dhe sheker, uj të ngrot, në sheker dhe pregatitur ty uj një sheker, jo të trash, me këdim që të thithit, të ketë mësi të thithi bleta, të ketë mësi që të rëshkasi në aparatit tretës të saj. Masi e kemi pregatitur, kështu i futet brëna, brëna, i futet. Qikë protein? Proteinin e ka, jela vjen enda e milit të sojës. I futet. Për një kile i futet jo më shumë se 10-15 gram. Një. I futet. Kjumë është plugur, 10-15 gram. Maja ushqim, maja, 10-15 gram. I futet për një kile, edhe për një kile i futet 100 gram mjalt. Të gjitha këto mbështidhen bashkërisht, rritet, edhe mbahet në temperaturën e dhomës 48 orë, nuk i jepet me njëherë bletës. Kjo është ushqimi të cilën ne ndihmojmë për të shpëtuar nga kjo sëmundje që ka. Edhe i futim brenda. Cilët janë ato? Të gjitha vajrat bimore, se sot të gjitha lëndët që përdoren fundin e zëmatozit janë vajra bimore. Janë vajra bimore. Vajrat bimore të cilët, për shembull, ju keni cerebelin atje. Por, atëherë mund të mirni cerebel që keni ju, dhe në vend të ujit që do të përgatisim sherbetin e shekerit, neve marim një dorë cerebel, e zijejmë, i marim ujë, lëngun, edhe me atë përgatim bëjmë sherbetin e shekerit. Dhe në njëjtën një kohë ne kemi futur dhe vajrat bimore për të cilën ka nevojë. Se në fund të fundit çfarë janë, çfarë është këto prodhimet që janë të për neozematozën, që vijnë sot nga Evropa. Po. Urdhë. Ja të tregoj diçka. Jesh në shitje kjo dhe kjo ilaçi. Pse e keni parë? Po. Ky lloj ilaçi, e di çfarë është apo jo? Ky është janë marrë. Ato boçet e pishës, ato këto të lisit, ato kokrat e lisit, janë përpunuar, është bërë lëng, edhe të shitet këtu. Të vjen ti nga Austria, nga vjen, urdhë. Me lëng lisi është. Me lëvozhga të lisit është, urdhë. Të bëtë. Pra, një. Ja ku ke një tjetër, që ka brëna, vaj shërebeli. Ja ku ka. Ahere, këto, baza e luftës dhe e qetësimit situatës në Varadoza, lidhet kryesisht me ushqimin. Këto janë ndimse. Pse se nuk është sëmundje, nuk është sëmundje që ne të marim një antibiotike dhe po e sulmojmë. Dhe është një shregullim i aparatit tretë se ajo nga ushqimi. Dhe të gjitha këto që japim neve janë vetëm për të rregulluar atë. Cila është një mjet që na ndihmon në rastet e kësaj? Është gjethnjë. Le dhe ajo ushqimi që përgatisim, që japim neve letëve, duhet jetë pak e acidifikuar. Pra, ne gjithnjë pretendojmë ti që në një kile shërbet duhet kemi 20 gram uthull brënda, uthull molle. I hidhet brënda, i acidifikojmë. Pse? Se shekeri vetë, shekeri, nuk është të acidifikus. Është përkundrazi, është e kundërta e acidifikimit. Pra e ka, nuk është aq acid sa ç'është mjalti, shqipe sapi. Është bazik, është bazisht, e kupton? Prandaj, për ta bërë këtë, i vendosim vend ushqimit, i hedhim dhe kryesisht uthull molle, është më e mira pse ka del nga fruktoza aty dhe është më sakët për të bërë. Prandaj, një për të mjekuar një sëmundje siç është neozematoza, përgatisim ushqimin një herë të parë, që është kryesore për mendimin tim, ashtu siç u thash unë, me maja, me mjalt, me të gjitha, me që ta lirojmë, ta shlirojmë letër në ajo, dhe pasandaj në të mund të përdorish. To. Këtë nuk u rekomandoj, se e ti e kanë provuar, edhe vajra bimoria, si që është kjo, kjo është nozembie ka emri, është vaj bimori. Shqitat të Tiran, në zonë Shqipri, edhe në Shkodër ka e kodin e gjithë, nozembie, si që është.
hidhje. Dhe kjo e hidhet, ja, një si kjo është për 10 bletë, një herë, për të mjekuar. Por, ushqimi i bletëve do t'jeti acidifikuar ti, po do një të ambroni bletëm në zëmatosën. Do t'jeti acidifikuar, me utull mole, për dhe. Kështu profesor, unë kuptova. Pra, ushqimi i langshëm si përgatitet me këta përbërës e cilë ti përmene kundër në zemës, i jepet para se të në shfaqet në zema, apo? Apo, pra, i duhet i para primë, masaj? Më talë dhe njëherë. Këtë ti këtë drejtë. Unë këtë, shiko, ideja ime, që në fillim, u kam thëmë, se bleta është një, është biologi, nuk është mekanik, është biologi, është proces. Unë, ajo që mua më ndodhë sot, në neozema ti, unë mund të kemë që nga shtatori, tetori, që nga ushqimi që kam bërë me bogace në të kohë, që nga shërbeti sheqerit që ja kam dhenë unë në tetor apo në nëndor, bletve, që nga mjalti që ka pas shumë rudhës të brënda, që e rudhën ti, që ka tanine brënda, që kanë rudhën, të gjitha këto shkaktoj një shregullim me aparatin tretë, nuk është së mundje në ozematoza. Pas kuptuat këtë, nuk kem tjetër që të themi. Në ozematoza nuk është së mundje. Në ozematoza është një shregullim i aparatit tretës të bretës e cila. U shregullua, detrimisht do plasim, do kërën kushte për të këto parazit që është në ozematoza me bjozër që janë këto. Këtë kuptim ka. Urdo. Mirë, ja japim fjallin Elvis Mema, kjo është lejmëru i pari. Pa. Elvis, qëllim mikrofonin. Urdo. Mema. Po, vetëm një sekundë, se u përnovë pak me mikrofonin. Atërë ju përshëndes për organizimin që këni bo. Përshëndes dhe doktor Agim Nelen dhe përshka ka folë dhejnë të shi. Kisha vetëm një dy gjona që për punën e me bjazës, me që Saranda është një nga vendet që po e përjeton më keqë. Dhe që po e përjeton më keqë zhvillimin e bletëve në këtë më pranverë, pavarësisht luhative që kanë. Për punën e ushqimit, doktor Ragimi. Ushqyrja me shërbet apo me ushqim ngurt, me pogaçe, kanë ndikojnë tek bleta, tek plakja e bletës, pra ulën e moshës e gjatësisë bletës. Përsa i përket nozemës, mendoj që me që është çrregullim, ndoshta jam unë gabum, por mendoj, domethënë thjesht nga çka dëgjova, me që është çrregullim i organizmit tretës. Duke fut mjellin e sojës që ka vite që është përdorë mbletërie dhe të shirë po zëvëndsohet me ushqys tjerë, mos e përgjësën gjëndjen e nozemës në trupin e bletës, pra në zorët e bletëve? Me shfarë, me kë? Se nuk të dëgjohë atë të rritë mund? Duke i futur mjellë soje, duke i futur qumë shpluhur, duke i futur shtesa tjera, dërko që ne jo ta zhdukim në zemën 100%, po pak në ta vim në kontrol, i bie që ne të përdorim një nga ato preparatët që ti nëzore, sepse ne nuk mund të morim qaj shërebele apo vaj trumze, ta prodhëm vetë dhe të pretendojmë të shohim bletët, a kupton, sepse i bie të hedhim poshtë institute që kanë punu për të nxjerrë ato nozevitin, apo ato produktin tjetër që kishe që më falni si jamaj me në emrin, por... Mendoj edhe këtoj që nozeviti që ti nuk e sugjeron kam përshtypjen se nuk funksionon nga që neve na dominon nozema cereane dhe jo nozema apis. Sepse bletët po shpopullohen, nuk është se po shohim bletë që zvarriten tokë dhe nuk fluturojnë dot. Dhe do dosha vetëm një përgjigje të fundit, pastaj që për amebiazën me çfarë mund të mjekojmë për amebiazën. Po. Tash sigurisht. Më falë dhe diçka, sepse shumë bletarë të ri janë tremë dhe janë shprehur që ka dalë një mikrobi ri, do në vrasi, do në zhduki bletët e kështu. Po, nese, të kuptova, prekatitja e ushqimit për të mjekuar neozematozën, ka dhe duke futur brëna, pak mjëllë, soje, pak ushqimë shplur, është jo për të prekatitur ushqimit. Unë them, në një kile hidhe vetëm 10 gram, e kupton apo jo? Në një kile hidhe 10 gram, 10 gram maja, 10 gram kjumë shplur, dhe 10 gram janë është mjëllësoje. Pra, nuk e kemi halin ti për të përgatitur ushqim. Ne kemi halin tjetër ti. Ne kemi halin që mos jetë fjesht,
vetëm leng, vetëm ashtu, e përpunojmë dhe ne e bëjmë këtë aty jo vetëm thjesht për të për ta ushqyer vetëm, po e bëjmë për arsye se ne do bëjmë invertazën ti. Ne do të fusim mjatin brenda. Dhe i do detyrimisht edhe këto përbërësi që të bëhet invertaza. Invertaza do 48 orë të bëhet. Të zbërthehet. Pra, këto ndimojnë, tashmë me mjatin, ndimojnë vetëm zbërthimin e sheqerit për të bërë invertazën. Dhe me këtë, dhe ky ushqim është një ushqim i but, i lehët, se një, është dy ujë, një sheqer është sasia, dhe ky ka mundësi që atë, këto lëndët që përdorim neve, që ato që t'jenë këto vajrë, se vajra bimor janë këto që përdorim ne, të gjitha këto që vendosim ne, të gjitha këto mundet që të thithen më kollaj, të japin efektin më kollaj, se sa të japin të thjesht, të marim të dhe të hedhim në sheqer, të sot përshë. Amebiozën, jemi të amebioza, me që më the. Amebioza ti ka qënë në Shqipëri pre vitështi, por si vjeti, këtë vit, ajo ka shpërthyër ti dhe ka dalë mbi neozematozën. Ato bashketojnë me sa kam lexuar. Po, më fal, edhe një ka dalë mbi në si ashtu. Ka dalë mbi në. Nesër pas nesër unë do të botoj ti, të nxjera i kam marr, i kam çuar jashtë në një institut dhe kam nxjerr ti, i kam nxjerr të gjitha të nxjerr nga mikroskopi, kam nxjerr atë, i kam vërtetuar, i kam ashtu dhe do të nxjerr se sa do të shikoni se çfarë sa është diferenca midis amebiozës me neozematozën. Amebioza ka dalë mbi nivelin e neozematozës. Nuk e vend dyshim që mund të ketë dalë. Me çfarë mund ta mjekojmë? Si mas. Po, për të mjekuar ti, ne bota ti e mjekon me metrodinazol. Metrodinazol? Po, metrodinazol. Si mjekohet tek njerëzit me amebioza e njerëzve, po me të njëjtën lënd. Atëherë në bletërinë evropiane nuk ka asnjë përshkrim për mjekimin e amebiozës me një produkt final. Ama thuhet duke majtur në kontrol në zemën, është mjekume, do më është mbajtur në kontrol dhe amebioza. Ja, nuk ka, ja, kurse si vjet, pas si vjet që ka dal amebioza si për, që është më shumë se që është mbajtur në kontrol. Nuk është luftu në zemën. Po, shumë si ka, po, sot ne kemi amebiozën, ja sot, kemi jemi parë, se kemi luftuar, kemi iku, jemi doktor, sot për para këti fakti. Doktor, nozema dominon për mu. Mendoj që dominon në zemën cerane, sepse nuk ka sheja, nuk ka blet që zvarritën tokë që japin në zemën apis, shenjet e në zemën apis. Nuk ka, ne më vjen zgjata shumë. Ne më shik, sot ti ne vetë jo. Për te, a ke diare sot e bletët? Jo. Atëherë herë më vjen keq, mos ti këtu mbyllet muhabeti se un vetëm deri bërna këtë 10 ditori mund të kanë ardhur këtu rreth 60-70 betar ti të cilët më kanë sjellë betat dhe s'ka nevojë fare ti. Nuk ka nevojë fare, më thon tash të shikosh. Unë ta besoj. Unë ta analiz fare që nuk të mora, unë nuk të thash të debatoj. Unë ta besoj që kanë ardhur këtu. Tash ti pse s'më besoj? Nuk më besoj që unë s'kam. Si? Unë ta besoj ti personalisht. Pas unë s'kam. Unë them, unë them për bletarët që vijnë këtu. Edhe bletarët që s'kan kanë nozem, por nuk kanë diare. Pra, çdo të thotë që është nozema apis. Është në zema Cerane, më falë. Po, në zema Cerane ti, jo, në zema Cerane i takon një periudhje tjetër, jo të arriti. Ta shi është apisi në këtë periudhje. Okej, mirë gjithësësi. Kalof shmirë, për shëndet. Shëndet. Të është fjallin do tjera plumbit, ju lutëm debatët, na dërëm në dëgju sante këshillat përgjigjit e profesor Agimit. Ju pëlqeni i marë, së pëlqeni si marë, shumë thjesht. Orna Plumb. Përshëndetje doktor Agimi, Plumb Aleksi jam unë që. Urdhë Plumb, urdhë. Ju përshëndes. Urdhë. Te kisha fjalën pak tek pjesa me biazës, edhe nuk dua të vën diskutim faktin që ju keni parë një seri me analiza pozitive me na me biazë, shkaktari i cilës është Malpica moheba mellifike. Po. Dhe nga eksperienca ime 24 vjeçare në laborator, më rezulton që në momentet kur nuk ka rreshje në zonat moçalore, që ujrat nuk janë të rrjedhshme, zhvillohet shumë Malpica moheba mellifike, shkaktarja me biazës, edhe duke marrë bashkë me ujin, bletët infektohen me të.
dhe detyrimisht numri më i madh i parazitëve që numërohen në një analizë mikroskopike është i amebiazave krahasuar me nozemën. Por kjo nuk është përgjithësuese sipas mendimit tim. Dhe unë mendoj që i duhet dhënë më tepër rëndësi nozematozës në këshillat që do t'jepni juve auditorit krahasuar me amebiazën edhe sepse nuk e konsideroj një smundje që ka në një rëndësi kaq të madhe. Jam i mendimit që unë mendoj si tillë për nga eksperienca gjithë këtyre viteve që po trajtove nozematozën mirë, amebiazën e ke trajtuar. Faleminderit. Kalofshi mirë, gjithë të mirat. Shëndet. Faleminderit. Ja, japim fjallin bletarit Desas. Urdhë. Desas. Urdhë rani. Po, përshëndetje, doktor. Urdhë. Unë kisha një pyetje, ndoshta s'ka të bëjë me situatën, po në përgatitjen e sherbetit. Po. Më dëgjon? Po, të dëgjoj. Përgatitjen e sherbetit. Ujin duhet ta valojmë edhe pastaj ta lëmë në një temperaturë të ulët që ta bashkojmë me sheqerin apo duhet ta ftohim komplet dhe pastaj të hedhim? Jo, nuk është e thënë, nuk është. Ne do vetëm të mos kalojmë shumë se 50-60 gradë. Këtë ngrohtë ujit vetëm kaq. Shumë faleminderit. Mbrëmje të mbarë. Faleminderit. Pyetje tjetër dikush apo ti lexo këtë prej chatit? Dan klemërohet dikush? Okej, okay, kena Omer Bogdanin. Omer, orna Omer. Atëherë mirë mbrëmje të gjithëve. Përshëndetje për profesorin Agim Nelaj. Përshëndetje edhe për gjithë disa shokë tjerë që i një kështu plumb baleksin, dritën dikenen, gjithve. Unë një pyetje kam dashur profesor, në lidhje me shërbetin, ku përmendën dhe më thonë tema pare cila ishte, a fullohet, a u fullohet dhe më thonë, a thartohet në koshere, shërbeti edhe aja muje me kene dhe një shkak i nozems. Thartirja e shërbetit është një nga raset e shërbullimit. Pra, gjithë një djërë, në ato që do bemi në një pikë. Aparati tretë, si bletës është i dëmtuar me dhe ushqim, me, kur thartohet shërbetit, si shtoni juve, me të gjitha forma ti, ajo, këtë ka, në prishet tërsia, pasëdaj ndodhë në ozemë. Në si regull, të gjitha shërbetet, për në mosu thartuar ti, brenda duhet të gjendë, njëherë nuk duhet të majhen për një kohë të gjatë. Maksimumi një shërbet i përgatitur, jo më shumë se 7 ditë. A sa duhet të bletën dimnore? Sigurisht nozem, nozema ishtë prezente gjatë pranverës, të me thonë fillon. Bletën dimnore, për deri sa ja ka mjalë të nushimin mrena, a eksistan aty mundësia mu thartuaj mrena dhe aja mu e me maritat sartinë. Si mund të mbrojmë piksaj? Edhe njëherë, si ajo është gjithë një problemi që ndronë gjithë një tek prishe e ushqimit. Edhe mjaltra të cilët nuk janë normalet i, po që mund të jenë mjaltra të janë të vjeshtorë ti, të cilët mund të jenë, po mund të kesh lënë brenda për shkak të një apo dy kornizat që nuk janë të bulosura. Kam jo të na që në thrasin kam medlika, dhe më thonë që nuk e merë bleta në ljule, por e merë në gjethë. Edhe kam mjallë të na e thrasim, nuk e dita si thonë ju, medlika, me kjo se mush me mnimu në imë si për këtajet medlika, dhe më thonë që e merë bleta në gjethë, jo në ljule, po, që e merë bleta prej gjethë. A ka dëmtim, a i loj mjaltit, që cilë nuk kemi ka ikim për nozemozën. A shkaktan blezë dëmtim a i loj mjaltit? Po, ajo është mjalti mënjë, si thot, populli, mjalti mënjë, e cila është një insekt që e shkakton këtë, është një loj insekti, e cila
ajo ai insekti mjet nga gjethja e një lloj bime, nga gjethja merr azotin dhe është jashtëqitja e kësaj këtij insekti, jashtëqitja e saj është mjalti i mënjes. Pra, masi i ka thithur lëngun bimës, i ka marr azotin dhe i ka lëshuar ti me jashtëqitjen e vet, i ka lëshuar sheqerin dhe ai është mjalti i mënjes. Mjaltët e mënjes janë gjithinë të dëmshme për bletët. Faleminderit. Si mjet, na kanë ndihmuar shumë bletë me mjaltë të çelur. Është përpjekja për dëmrin. Ç'a mjaltë? Mjalti nuk ishte i dyllosur, ishte i çelur. E pra, mjalti ai thartohet pra. Është problem. Mjalti po nuk u bulos, do thartohet detyrimisht, prandaj e bulos bletë aty. Do të jetë e buloshë që të ruhet, të konservohet aty. Cila është pasojë aksaj cil s'është ndonjë mjalti? Po jo detyrimisht do ketë bark, do ketë tashu, është po u prish tërësia e aparatit tretësi detyrimisht. Okej. Është lajmëruar për fjalën dritoni, or në driton? Urdhë. Që vetëm një sekundë. Çeli mikrofonin driton. Po. Mirë brama. Mirë brama profesor, mirë brama të gjithëve bletarve edhe nga Ulqini edhe nga Shqipëria. Unë desha një këshill prej profesorit. Po. Se i konsideroj të vlefshme të gjitha ato këshillat prej njerëzve profesionistë. Tek ne tani në pranverë, bleta filloi të ketë një zhvillim normal me rritjen e temperaturave. Një pjesë e bletëve të dimrit në mas filluan të vdesin. Një pjesë e bletarëve, sidomos këtu në rajonin e Tetovës, filluan edhe me ushqimin me sherbet. Mirpo 3-4 ditët e fundit tek ne ra një borë, edhe 3-4 ditë po vazhdojnë temperatura jashtëzakonisht të ulta. Me çka, domethënë, e ngren shumë lart shqetësimin ton se numri i bletëve dimërore ka filluar të bjerë dukshëm. Bletët e reja a do të jenë të fuqishme që t'i bëjmë ballë këtij të ftohtë këtij tani? A do dëmtohet bleta kolonia si tërsi dhe çfarë hapash tani duhet marrim më urgjentisht me rritjen me fillimin e rritjes së temperaturave? Pikre si vjetë, këtë vit jemi, ne jemi përpara këti fakti që thonë juve ti. Qëfa ka ndodhur ti? Neve në ka ndodhur që raporti me disë detve të vjetra, të cilët duhet të jenë në një numër të caktuar, që bletet e vjetra duhet të mbulojnë pjelljet. Duhet të jetë. Dhe ne qëfa në ka ndodhur? Dhe duke mos pasur një numër të caktuar ti, neve shpesh bletet tjereja që po në dalin të pa formuara mirë. Nuk në dalin të formuara, nuk janë shumë të formuara. Sese nuk kemi numrin e caktuar të bletëve të vjetra, që po na ikin pa ardhur bletë të reja, e kupton? Prandaj, ky është një moment shumë kritik ti, dhe pikërisht në këtë moment kritik, kur ja kanë ndryshuar të gjitha këto proceset ti, neve bashkë me këtë, i kanë dalë dhe dy sëmundje të reja, të cilët si vjetë janë shumë agresive. Si që është neozomatoza dhe amebioza për të cilën unë fola dhe i tashi. Pikërisht kjo, dhe një blet e cila nuk është e formuar mirë, detyrimisht do preket e para nga kjo të sëmundje ti. Dhe po të shikosh, nuk është e viti parë, edhe vitin që kaloi, ka ndodhe po e njëti fenomenti. Po, dhe blet të reja, të cilët dolen në këtë periud, neve morën bletet, edhe kërkonim ti për të bërë një analizë diku jashtë në një vend tjetër, se si është procesi. Edhe na rezultoi nga 110 mg që do të jetë një peshë ka peshë normale, një bleti lindi me 80-90 mg di. Lindi me peshë më të vogël, pa formuar. Detyrimisht të gjitha këto ti kjo do bëj këtë që ajo që ju tha shumë që në qoftë se neve presim që ne të na shtohet popullimi i bletëve, ne nuk do të kemi, ne do na vi ajo kullota dhe ne do presim partitë të tjera që binë mbrapa, jo këto një pjesë e këtyre do ikin shumë shpejt. Vetëreja, nuk janë të afta për të vajtur, për të sjellë ashtu, për të punuar ti. Dhe në këtë periudhë unë prandaj ju thash, të ushqyerit, bëni këtë ushqim që ju thash unë,
pastaj teorirat janë pafundi. Ne duam të japim pak lënd ti, për arsye se në këtë periudhë nuk ka ushqim. Ti çfarë do me ujë me sheqer do ta ushqesh bletën? Se bleta në këtë periudhë, ai që po ta shikosh me vendin e blet, bleta në këtë periudhë nuk mbet nektar, kërkon polenin ti, se kërkon riprodhimin. Ahere ti çfarë do të bash ti jeni detyruar të japësh ujë e sheqer? Ahere unë po të them, mos jep ujë dhe sheqer. Invertoje atë, rregulloje atë, bëje kështu si të mund dhe invertoje, futi dhe në shik mjalt që të ketë enzimat brenda, rregulloje me qëllim që ti të ruash një lloj ekuilibrit. Nuk janë mjekimet këto që thon këta që jo i prodhon fabrikë. Gjitha këto më vjen shumë keq ti. Nuk janë ilaçe, se nuk kemi të bëjmë me sëmundje. Janë teorike sëmundjet që thon njerëzit. Këtu kemi të bëjmë me çrregullim, valla, me një çrregullim. Ja, një çrregullim, ajo që thon juve. Është një çrregullim i përgjithshëm. Dhe ne duam të rregullojmë çrregullimin, ta ruajmë ne, ta mbajmë në ekuilibër ti. Nuk është punë mjekimesh, po të jap një ilaçe, po kështu që faleminderit profesor. Okej, okay, nëse s'është dikush për fjalë, atëherën un kam disa pyetje këto profesor. Po, urdhoj. Vetëm pak. Që keni mundësi një shpjegim për aminoacidet esenciale dhe kur t'i përdorim? Pyet jeton Rexhepi. Tashi shiko, aminoacidet janë pjesë e polenit, e proteinës. Është pjesë, janë pjesë përbërës, do me thënë. Neve kemi dy lloj aminoacidesh. Kemi aminoacide që janë të zëvëndësushme, të cilët gjenden me ashtu në natyrë, kemi dhe të pa zëvëndësushme, të cilët i ka vetëm mund të gjimë të poleni, nuk ke asnjë mundësi tjetër për t'ja plosuar vetës. Ahere, qëfar ndodhi? Polenet e vjeshtës janë gjithinë, janë polenet të varfra dhe u mungojnë këto aminoacide të pazëvëndësushme. Polenet të pazëvëndësushme ka vetëm prambera. Dhe polenet, këto aminoacide ti, që të cilët janë të prodhuara në fabrika ti, më vjen keq ti, që që bëjmë? Çdo gjë unë i takoj pjesës biologjike ti. Nëse nuk ka polenin e vet ti, riprodhimi do të jetë i cunguar ti. Do i japësh ti, do futesh ti aminoacide, futi çfarë do thuash ti. Bleta, nëse bleta mua nuk më del me 110 mg ti dhe më del me 80, se ke dhën ç'kuptim ka? Ku ti hyn në punë ti? Kjo bletë që s'ka fuqi. Ose në vend të jetoj 42 apo 43 ditë, jeton 36 apo 35 ditë. Këtë kuptim ka çështja e aminoacideve. Aminoacidet do të jenë biologjike, vëlla, që i ka bërë Zoti, i ka bërë natyra. Bile, shpesh neve në ndodhë që, prandaj neve kemi mjaft probleme të dimrit dhe veçanisht në pranverë, se neve polenet e vjeshtës janë të varfra, janë shumë të varfra me këto lloj aminoacidesh. Që një nga këto që është më e nevojshme, për shembull, është lecitina, që ka më së më të nevojshme, për shembull, dhe ka bleta. Dhe këtë e ka vetëm polenet primarore, nuk e kanë polenet dimrore. Urdhë. Din Tofaj, pyet kështu. Po? Din Tofaj pyet. Përgatitja e shërbetit për ushqim të ngurtë duhet zihet në 120 gradë, kurse për shërbet të lëngshëm nuk e kuptova sa duhet të zihet, në çfarë temperaturë. Nuk, më fal, ket shumë të drejtë. Kur bëhet shërbeti, nuk zihet ti. Duhet jetë pak i ngrohtë, ti që të tretë sheqeri vetëm kaq ti. Kurse ajo zierja ka këtë kuptim. Nuk e zijem sheqerin, neve i kemi kaluar, ne kemi zbërthyer. Neve kemi kaluar të zbërthimin në 120 gradë. E kemi zbërthyer. Pra ne problemi që ndron këtu, në qoftë se ne do ta zijem 70 gradë, 80 gradë, 90 gradë, ti neve kemi krijuar një lloj helmi që prodhon nga zbërthimi në këtë temperaturë që i sheqerit që shkakton dëm të shkakton helmin shqepes sapi. Ndërsa po kalojmë 120 gradë e ti, nuk ka se zbërthyer, nuk ka më nga këto, është zbërthyer përfundimisht. Një ndjekës online
Pyet, cilat janë polenet më me vlerë sipas jush? Kush e? Një ndjekës i mësimit sante, i cili nuk e ka shënuar emrin, pyet, cilat janë polenet më me vlerë sipas jush? Po, polenet më të mira janë polenet pranverore ti. Është në zonën tuaj, bimët që keni polenet janë më të mira. Vetëm duhet të jenë të pranverës. Polenet dimrore, ashtu vjeshtore ti vjen keq. Fjala vjet. Poleni që keni juve atje në Sherebela, qa kini këtu, apo Bagrena, apo qa kini këto. Ato janë polenet e parë, polenet e parë janë gjithë janë polenet më të mira ti. Dhe pikish ato japin mundësi ti që të riprodhoj shpejt bleta. Bleta pa polen ti nuk riprodhon, nuk ka pjellje pas pati polen ti. Nuk pjell bleta pa polen. Ska ku ta gjejës. Okej, Besh Hule, e jep një shpjegim, në analizën e bërë në laboratorin ton në 50 bletishta gjatë vitit të kaluar, po në këtë kohë kemi gjetë vetëm nozem Cerana dhe asë një ras me nozem Apis. Po, e diqa me komentu diqa këtu? Po, ta komentoj unë. Dijo, për mendimin tim, dhe sa një funkës ti, dhe sa një dhe institutet me të cilët unë bashkëpunoj jashtë Shqipërisë, ne, me aparatet dhe me mundësit i kemi, ne nuk e kapim dot të Ceranën ti. Nuk e gjim dot. Nuk absolutisht, bilet, janë institutet shumë të specializuara për të vërtetuar se cila është Ceranën ti. Neve kapim vetëm Apisin ti, ose klasiken, e cila i takon periudës pranverore. Më vjen keq, po çat them. Njerëzit kanë dëshira, kanë qefe, thon shumë gjëra, ne kemi bërë kështu, ne kemi prodhuar kështu, duam ti, por me mendjen time ti dhe me sa i njoh unë këtë, që merrem ditë për ditë me këtë punë, me analiza e me kështu, më vjen keq që Çerania nuk kapet ti. Neve kapim dy gjëra, ne kapim amebiozën, ne kapim dhe neozemën Apis, e cila është tashti. Nuk ka neozem Çerane tashti. Neozema Cerane, shënje e saj, e cila ka ndodhur në vëndet të ndryshme të botës, që shkakton kolaps të bletët, shkakton në një park bletësh, mund të tikin, ta zëmë se ishtë me 100 bletë, mund të tikin të 100 bletët, edhe të ngelin brëna, vetëm një dorë, miza shkak me mbretëreshën ti. Ajo është Ceranien. Jo kështo, jo parku, jo këto, s'ka lidhje me këto ti. Nuk humbet bleta nga pak, humbet nga Apis, nga neozema Apis, kurse bleta Cerane të ikën, ishtë një humbje pa një shantë, themine, ikën dhe ti nuk e di se ku të shkonë. Këtë kuptim ka Ceranja, këtu dalohet Ceranja nga kjoti. Ceranja është bazë e kolapseve që kanë ndodhur në Amerikë dhe në gjithë vëndet e botës, që kanë dekur me nga 70-80% të bletëve ti. Ikën bleta, ikën fare, nuk shikon gjikundi, ikën shtë. Me fund, nuk ka gjikundi të shoshtë shenjat të saj. Ok, unë kam besë dytja ma, por është lejmru për fjallën Gzim Murseli, por na Gzim Murseli? Pyetja jam, saj përket ushqimit, na i përdorim në rajonin e Kosovës dy herë ushqim. I pari është thashtë që përdorim stimulim. Ma të njerë, urdhër, ma të njerë. Ne i përdorim dy lojët stimulimit me ushqim, i pari është tash që e përdorim shërbetin për stimulim, dhe pas vjeljes mjaltit, kur e bojmë zëvendësimin e mjaltës me shërbet, do më honë ushqime në kohën e gushtit ose shtator. E pyetja jam është, a kështë mujtë më nabon një dalim si pregaditet kë shërbetit tash stimulus, edhe tjetëri që është ushqys, që ka me pas. Tash i ka... Bile, do të ashtoj, ka tre shërbete. Shërbeti i parë bët i hodhë sa që është nektari ti, që është 33%. Ta shti, në fillim fare, kur e ende nuk është tje kur akoma lulja, kemi të bëjmë me nektar të hodhë që është jom shumë se 33%, 35% e ka vetë nektari për pritkinin e shekjerit. Kalon koha pak më vonë, që piket pak nektari, është betë 50%, 50%, 1-1. Në basë djeles e mjaltit, neve deturimisht,
neve jemi jemi si në këtë periudhë, ne jemi jemi në një është një jemi si në pranverë, pse se ne duhet ta ushqejmë 1 me 1 bletën në atë periudhë, 1 me 1 me qëllim se ne duam pjelljet e vjeshtës, të cilat do kalojnë dimër. Ne do bëjmë nxitjen. Dhe në vjesht ne mund të përdorim atëherë sherbet të trash, dy sheqer dhe një ujë. Ajo i takon pasaj, i takon vjeshtës, po jo për para vjeshtës. Mirë. Din Tofaj, çfarë mund të na shpjegosh lidhur me dyllin? Pitet. Me dyllin. Pasi që në trek, kemi prodhues të ndryshëm. Nga Shqipëria, thuhet, se është nga Argentina, pasi që çmimi është më i lirë. Si mund të vërtetojmë dyllin natyral, pa përzidhje me diçka tjetër, të dëmshë siç është parafina. Nuk jam do të shpjegim, nuk e një fare këtë të fushtin. Nuk e një si teknologi, si kështu. Nuk e një. Për dyllin mund të them vetëm kaq, për pjesën që më takon mua të kështu. Dylli është pjesa më e rëndësishme brenda familjes së një blete, e cila ka aftësi thise të helmeve, të toksinave, të mikrobeve, të gjithë këtyre, me qëllim për të mbron bletën nga këto. Dhe vjen një moment kur kjo ngopet. Në momentin që ngopet kjo, ahere fillon edhe bete dëmshme për bletët. Pse se nuk ka më aftësi thise më, e janë displosuar me atë, e ka mbaruar afatit thithës të këtyre toksinave dhe helmeve. Mirë, është një sekund. Ma ka kërku fjallin një beqe hulaj. Urdhë. Qele mikrofonin të lutem. Mirëmbrëma. Urdhë, mirëmbrëma. Se pare i përshëndesh edhe profesorin, ndërëm, po ashtu i përshëndesh të gjithëve që jeni pjesëmarrës në këtë ligjëratë të mirë. Unë punoj në Agjencionin e Ushqimit dhe Veterinarisë, konkretisht... Po, Beq, po jemi takuar, mos të njoh. Po, i nderuar profesor, si jeni? Po, jemi takuar, e kemi bizetuar, e kemi... Urdo. Unë mundësisht nëse ka pak, nëse bën mu kysh pak në këtë ligjëratë, Po flasë konkretisht pej laboratorit, dhe më thonë me argumentisht qëfarë ne kemi gjetë në laborator. Në vitin e kalumë, dhe më thonë se jemi duke punuar intenzivisht në asjelin kampionin laborator, faktikisht bletë të gjalla, po ashtu dhe bletë të vdekura, po me analizat që i kemi bo së pare me mikroskop, pas taj fjalla është konkretisht për në zemen, pas taj kemi gjetë, dhe më thonë, në zemen, mirë po me mikroskop nuk mund të identifikohet se cili loj në zemes është. E, pra. Pra, ndërsa, mund të identifikohet vetëm me analiza genetike, fakt të biologjisë molekulare, ose me PCR metodën. Kështu që ne 50 bletishtat të cilat i kemi analizuat, dhe më thonë që ka nërë në muaj në shkurt të vitit të kaluar, po ashtu muaj mars dhe muaj prill, në laborator, pasi që i kemi analizuar me mikroskop, e kemi konstatu që ka nozem, mirë po nuk e kemi ditë se cili loj nozemës është nozema apis, apo nozema cerana, ndërso me analizat PCR-s, dhe më thonë në nivel molekular genetik, e kemi konstatuar se në të gjitha në 50 bletishta ka qenë prezent vetëm nozema cerana. Sa i përket mjekimit, unë, si pas literaturës, dhe më thonë që moderne, problemet që vinë të nozemes janë problemet të munges të ushqimit, zakonisht problemet në munges të proteinëm. Edhe trajtimi, ose zbutja situatës mund të bëhet për shembull një nga ato, mundin algat spirulina, që janë të pasura me aminoacide esenciale, pastaj me acidin rozinik të pishës, do më thonë me polifenoli, për të balancuar situatën, edhe neve kemi pasur raste për shembull që kemi analizue para trajtimit, do më thonë kanë sjell kampionin laboratora dhe kemi konstatue nozemen, pastaj kemi dhonë
sugjerime që të përdoren preparate të cilët kanë acidin rozinik me polifenole edhe me bimë mjekuse dhe pas përdorimit të këti lloj preparati, dhe më thonë të acidit rozinik, e kemi bo prap analizat edhe kemi orë në konstatim që ka orë deri të mjekimi faktikisht përmisimi i gjendjes të kdet dhe nuk kemi gjetur pastaj në zemë. Pra, dhe më thonë, bëhet fjallë për mungesën e proteinav, në këtë rast mërënësi jonë aminoacidet esenciale, polifenolet, që luin rolin shumë mërënësi. Problemet cilat mund të sjellin, këtu janë të ushqyrit me sheqer. Dhe më thonë, e bëjnë që regullimin e pH-s në zorën në mikroflorën e bledhe, kështu që bëjnë një disbalans mikrobiologjik të disa bakterio, të cilat mund t'i vrasin sheqernat që kalojnë në thartira, po ashtu problemet tjera mund të vinë nga zirja e shërbetit ku kryohet hidroksi metil furfuroli, që është i domshëm të më thonë, e bon dëmtimin e bakterieve të dobishme në lukthin e bletës dhe bëhet një disbalans i mikroflorës dhe si pasoj e kemi, dhe më thonë, është mund të vije përshkak të zbritjes e imunitetit, mund të na vjen deri te problemet me nozema edhe me ameba. Beq, më falë, më duhet të ndërpres, kam shumë pytje për profesor Agimin, po. Unë kam shumë respekt për kejtë spjegimin e juj, por me shumë cjepën të ftaj edhe ty një natë, me disa këshilla. Faleminderit. Gjithsesi, ke kaj falë edhe një herë, ëh? So, Beqe, o Beqe. Po. Të bëj një pyetje? Urdhëro. Në çfarë kohë e keni gjetur, e keni zbuluar këtë nozemën terane? Bëhet fjalë për mund këtë kohë. Në këtë kohë? Po. Po. Dhe ashtë një nga 50 bletishtat që kemi në kanë sjellë kampione, faktikisht nuk ka qenë prezente nozema apis, po flasë në bazë të rezultate të analizave me PCR, me biologji molekulare. E vetë një me kohë që... Mirë, të këtë ta kuptova, ta kuptova. Pse se sot tjerë, nga të gjitha informacionit që ka mundi, nga këto institucionit e ndryshme, është që në periudën e parë, në pranverën e hershme, në bizot ruse, është neozema apis, e cila veç shenja veç të tjerave, e kupton betari, i cili shikon, ka një bak të fryrë, ka një diare, rëshqet, do me dhe nuk hypën ti, janë të shenja të njohura ti, në jo sot, me 10 vjetë, ne i kemi këto shenja. Ndërsa sot në historin e zhvillimit të kolapsit në bletë që në Amerikë në vëndet e tjera, rezultoj ti që në kolapset në të gjithë raset që ka humbër në 60-70-80% të bletëve dhe u gjetë atje ku bë analiza, u gjetë në të gjithë raset u gjetë neozema cerani, ku bleta ikën, largohet, nuk lë shenja brenda kësaj. Kështu që kjo nuk e përjashton atë që thonë juve, më falë, nuk e përjashton, por ne do të ndajmë, ne do të japim bletarve atë që ka mundësi bletarët. Bletari ka mundësi të shikoj, ka barkë, s'ka barkë, e ka të fryrë, s'e ka të fryrë. Këtë ka mundësi, këtë kemi ne mundësi të japim bletarve. Nuk e din që se... Urdo? Mirë, Florimi pyet, a mund të na flasë diçka për ftohin e larave? Si quhet smundja gjelsierës? Si ta trajtojmë atë? Jo, dëgjoj. Neve të gjitha sëmundjet kryesore, ne i kemi tek pjelljet, ose të larvat, që thonë juve. Po thuaj të gjitha. Neve të gjelsierizimin e kemi tek pjelljet. Neve pesat amerikane e kemi tek pjelljet. Pesën evropiane e kemi tek pjelljet. Ne të gjitha, çdo gjë, edhe vetë atë këtë morin e atyre, ne të futet një në pjellje pasaj. Pra ne në pjellje të kemi, atje fillon të gjitha proceset e prishjes, ose të sëmundje fillojnë të pjellje. Ftoja e pjelljeve,
ka këtë ti. Me kjoftë se, në këtë periud, neve kemi një defekt, ne kemi një çekulibër ti, midis numrit të bletëve që kemi ne, dhe tendencës që ka mbretëresha ati që shikon që erdhi koha për të stit. Edhe në qoftë se ajo ka hedhur, fjala vjen, hedh 1000 vezë në ditë për të shohë, do detyrimisht do 1000 që të mbulojnë, do 1000 bletë të mbulojnë. Në qoftë se ajo nuk mbulohet ti, detyrimisht që ftohet pjellja ti. Po së mbulua. Kjo është gjë e parë që ndodh në atë. Pasanaj, neve kemi dhe raset e tjera që cilat nuk ka lidhen fare me këtë çështjen e ftofjes. Po, ne kemi, siç kemi për shembull rasin kësaj zmadhimit të pjelljeve, fryrjes së pjelljeve, ose si të them mund të, e cila merr formën e një lëmshi të bardhë. Pa, është sëmundje e kësaj, është një lloj sëmundje tek pjellja, që nuk lidhet me ftofjen. Po të gjitha sëmundjet do kalojnë në pjellë, do kalojnë, nuk ka dermanti. Po ftofja ndot kryesisht ndot në këtë periudhë. Ajo ftofja na ndodh edhe në verë. Edhe në verë. Kur një temperaturat janë të lartë, nuk do thotë që të jetë edhe në verë ne kemi ftofje të pjelljeve. Pse çfarë ndodhi në verë? Në verë ne ka pjellë mbretëresha, ka hedhur, larvat janë të gashme dhe si rezultati temperaturave të larta dhe ta del për jashtë aty dhe ta lë të zbuluar atë. Pra kemi pasur edhe në verë, nuk kemi vetëm në pranverë apo në këto periudhat e tjera. Pra ftofja është mbi këtë bazë. Pastaj çështja e saj e ngurtësimit, si thonë juve, gëlqerizimit i, ajo lidhet me myqet pastaj, me sëmundjet kërpudhore të bleta. Ajo është kërpudhorja, është një sëmundje kërpudhore, e cila bën atë e kthen atë larvën e kthen në gjendje të ngurtë, gëlqerore. Edhe e nxjerr ajo mbre ato bletët e nxjerrin diku aty jashtë, po të shikosh përpara bletët, shikojnë gjithnjë një dorë kaq me ngjyrë gri apo ngjyrë të zezë apo ngjyrë gjysmë të bardhë të këtyre bletëve të cilët janë të gëlqerosur. Ai ka tjetër pasaj, ka lidhje tjetër, nuk ka lidhje. Bazën e ka detyrimisht që do të ketë një shkak përpara, se ç'është ftohja, edhe një bletë ftohur për shembull mund të myket, mund të marrë këtë kërpudhën edhe ta gjet. Ashtu siç mund ta nxjerrin, ose të dali pothuaj ashtu siç është e dëmtuar siç është ajo. Mirë, një bletare Ganimete Meti pyet, si të veprojmë me atë kosherë që ka prani të larvat në formë gëlqerore, si ta kurojmë dhe si të ruhemi nga infektimi i koshereve tjera? Domthonë përgjithsisht ja dhe, por tash në përgjithësi kur kemi këtë gëlqerizimin eve, gëlqerizimi ndodh gjithnjë në familje të dobta. Në familje ku mbretëreshat nuk janë të zonjët, janë të dobta mbretëreshat. Nuk kanë fuqi higjienizuese, themi ne, vetë pastruese. Dhe këtu është baza. Dhe ne si rregull, në për këto ti, gjë e parë që bëjmë është që në përgjithësi detet të cilët ne kemi këto kërpudhat, gjë e parë që bëjmë neve është heqje mbretëreshave. Pastrimi i një zgjoj, heqim të gjitha pitet të cilët janë të vjetra mbi 3-4 vjeçare, i bëjmë pastrimin një, putim të reja një dhe ndrojmë dhe mbretëreshën. Pa ndrojnë mbretëreshë ati të gjitha mjekimet, jo me një statine, jo me kështu ti më vjen keqë ti, janë për të kaluar radhën, për të kapërcyer atë. Sepse kërpudhat janë gjithin, janë prezente di. Nuk është problemi që e pati kjo. Kërpudha është në natyrë. Mjeku është në natyrë ti. Siç kanë njerëzit, kanë kafshët, kanë edhe bletët. Por bleta që është e fuqishme, që ka një mbretëreshë e fuqishme, e higjienizon, e vetë pastron. Vetë veta i vetë pastrojnë e nxjerrin dhe e mbajnë bletën të shëndetshme. Këtë kuptim. Okej, okay, një në përgjithësi në këto raste ti njerëzit përdorin dhe sasira të mëdha uthulli aty në këto ushqimet me qëllim të uthullohet, pse se gjithë uthullimet e ushqimeve gjithë janë kundra myqeve. Një ndjekës tjetër pyet, a u bëjmë dëm bletëve që të vëmë bukë të ndryshme herë pas here? Urdhë. A një ndjekës tjetër pyet, a o bëjmë dëm bletëve që të vëmë bukë të ndryshme herë pas herë? Po,
kë është një nga pyetjet, një nga pyetjet më me interes, më me interes sot në bletari. Është aparati tretës i bletëve. Është i rregulluar në mënyrë të tillë që sa më gjatë jetë një lloj ushqimi i, aq më i favorshëm është për bletët. Ndryshimi herë mbas herë i ushqimeve e dëmton bletën ti dhe të çon në të gjitha këto pasojë që folëm deri tash. Pra sa më gjatë jetë një lloj ushqimi, aq më mirë është për bletën. Mësohet me të, mësohen të gjitha, se shpesh neve e gjykojmë se kemi bletët jetojnë 40 ditë bleta dhe ikën kjo bleta thuat thotë po çka lidhje kjo blet me këtë? Si s'ka? Bleta është procesi, është një proces biologjik, nuk është thjesht iko 40 ditë apo iko 30 ditë bleta. Bleta është një proces qarkullus. Faleminderit Mirë Ramadani pyet. Përshëndetje. Sa mund ta ndihmoj tani në pranverë bletën me pogaçe, e cila është e bërë me polen, të cilin e kemi grumbulluar në pranverë dhe me mjalt? Unë nuk jam dakord. Nuk jam dakord për arsye se bleta ka grumbulluar gjatë dimrit. Ka grumbulluar ushqimti. Dhe neve një kemi një nga problemet tonë të mëdha kemi se vetë nuk na vend pastrohen, janë bërë kap siç kemi ne njerëzit. Del bleta deri atje dhe nuk kthehet më, nuk më kthehet bleta. Pse s'ka? Dhe ti tashim po më jep ushqim prapë, më jep ushqim të ngurtë. Ne do t'i japim ushqim sa më të lëngët bletës. Me qëllim që bletat vetë pastrohen, të pastrohen zorët. Nuk mund t'i japim ushqime të fortë aty. Si të kjo të bogaqe, si që ato që të ketë brënë është bogaqe ti, a e ka shekerin brënë, ka që është bërë gurë, është bërë përsua, është bërë bukë. Në këtë periud me priashtim të shërbeteve, më vinë keqë ti, nuk do të përdorër. Mirë, Jurë keni pytë, që mendim keni për problemin e probiotikve në shirupin e bletëve, për të ndihmuar në gjendën shëndetësore të aparatit tretës? Është një nga gjërat më interesante dhe më të mira sot për të para pregatitur bletën ti, me probiotik para pregatitur, që me qëllim që mos nësëmure ti. Është gjë e parë që mund të bëhet në bletari. Është një ndihmë e jashtëzakonshme, se çfarë duhem bëjmë ne? Ne duhem të ndihmojmë aparatin tretës të bletës të mos na dëmtohet. Probiotikët janë një nga gjërat më të mira me qëllim që e bën atë e bën më natyrale çështjen e lumenit atë pjesë të brendshme të asaj. E ndihmon. E ushqen zorrën, e bën më natyrale, e bën më mirë ato zorrë që janë dëmtuar. Për ata bletarët e ri, profesor, probiotike, çka janë edhe një herë? Urdhë? Për bletarët e ri, lutem edhe një herë probiotike çka janë? Nuk të dëgjova. Probiotikët, çka janë ato? Probiotikët janë dëgjoj. Janë të gjitha lëndët, cilët kanë brenda. Amino acide kanë brenda. Kanë brenda mikroelement. Kanë brenda mund të kenë pak nga këto vajrat e nga këto mbi të kësaj të dytë. Pra janë probiotiku është një përzierje e vitaminave, e mikroelementeve, e aminoacideve bashkërisht dhe është krijuar një që cilën ndihmon bletën aparatin tretës e ushqen bletën, i ushqen aparatin tretës bletëve. Këtë kuptim ka. Mirë. Që e veshëm pak. Ku merren bletët për të analizuar? Pyet një ndjekës. Ku merren bletët për të analizuar? Tashi, shiko. Edhe ata shokët që folën më përpara ti, vazhdojnë akoma me një koncept të cilë sot bota ati ka hedhur. Bleta kontrolohet shtuti. Meret, detyrimisht nuk meret për para bleta, nga to që vdesin për para derës, ose që janë para derës, pse se ato mund të jenë shumë të ngarkuara me neozematoz, apo me amebiosti, po nuk tregojnë të vërtetën. Edhe atëre qëfar bëhet, ahere hijet ka paku sipër, edhe meret nga jo, merët 5-6 blet, po të merën në poshkapakut. Vetëm ato janë blet të cilët ne mund të nxjerrim konkluzion të saktë dhe të drejtë në çështjen e analizave që bëjmë. Dhe pasaj, analizat që bëjmë nuk bëhet kështu si që bëhet sot, më vjen shumë keq, kam parë dhe në Kosovë, ku kam qenë në Prishtinë,
që foli dhe miku dhe në vënd dhe në Tiran që kam bërë. Meret, ajo, meret 5 apo 7 blet, hidhe në një vënd, shtypen ti, edhe hidhe. Analiza blet, çdo blet më vete, meret 20 blet në një koshere dhe çdo blet kontrollohet. Pse kontrollohet çdo blet? Kontrollohet për këtë arsye. Pse? Se në 20 blet, mua më dalin 15 blet të shëndosha, 5 blet më dalin sëmura. Dhe unë zërë konkluzionin, që kam, në momentin që unë i kam të gjitha bashkë, unë thëmë që nga gjithë ajo që, familje që nga e sëmur. Nuk është, nuk bëhet kështu ti. Ne duhet të nxjerrim, marim 20 blet, dhe një nga një, marim një blet, e marim e shikojim mikroskop. Ka gjë, ose ka minimalisht. Iku, tjetërën, tjetërën. Dhe ne nxjerrim konkluzionin, kështu nxjerrit konkluzionin. Nuk nxjerrit duke bërë, duke hedhur atje në atë dhe duke marë material të nga 30 apo nga 100 blet. Nuk bëhet kështu ti. Nuk bëhet. Profesor, kam edhe 30 e sa pyetje. Unë më nëmë me i lezu shpejt, edhe ti sa më shkurë si me mujtë të tonë dhe mi jo ja përgjigjet, por e kena edhe një lejmërin për fjallin, shpesoj se tjeti qartë i shkurë, se do nga të me i lezu, or na me iPhone dikush, së nuk ka emër, presin të më fjallin, hapi mikrofonin të lutem, me iPhone është lejmërin u dikush. Ok, okay, përshëndetje të gjithëve, thët Iliri. Në një rritë shërbet, sa qumë shpluhur, sa uthull dhe sa mjëllsoje duhet të hedhim cilat janë dozat për katëse? Pyet Iliri. Tashti, në këtë periudhë, që jemi ne... Në të përgjë për së cilë periudhë, profesor? Po e pra, për këtë shimu, jemi, ku jemi sot? Sot, ku jemi? A jemi në Mars? Po. Atëre, çfarë bëjmë? Në Mars përgatitet ndryshe, ndryshe përgatitet në vjeshtë, ndryshe përgatitet. Neve në Mars, të ashtim, përgatisim kështu. Marim 2 ujë një sheqer. Shërbetim. Edhe për një litër, për një litër, po, neve hedhim 10 gram mjell soje, 10 gram mjell qumështi, 10 gram maja, po, dhe në një litër ne hedhim 100 gram mjalt. I përzujem të gjitha këto bashkërisht dhe i lëm ti që këto të fermentohen. 28 orë. Mbas 28 orëve bën të gatshëm për t'ia dhënë bletës. Ndryshe nuk janë të shpërbëra, nuk janë të invertuara, nuk janë të zbërthyera. Gzim Murseli pyet, me çka ti trajton bletet në pranverë për varro? Në varro, unë jam kundra trajtimit të bletëve për varro në pranverë. Kë bletë do trajtosh për varro? Bletët e vjetra që do ikin, do vdesin. Bletët tjetër së nuk ka dalë akoma. Pra, është një koncept krejt i gabuar. Më falë, bleta që vdes bashkë me morin. E ka këtu në kurisë, ajo. Do vdesi, do iki. Sa të pjeli, sa të iki. Pasaj, në këtë periud, për shumë, ju i keni bleta, a ka pjeli maskullore të shi në bletore të oja? Po, ka. Pak. Por, ka. Po, ka pak. Apo jo? Po, sakt. A ka pak ti, Naim? Nuk ka shumë. E? Po, profesor. E pra, a herë kur ka pak, ku do të hedhi e i? Se ajo, 1/10 ishte raporti që i hedhë, varroa që hedhë, 10-12 hedhë në maskullore dhe një hedhë të bleta puntore ti. Kur do, me shkuj s'ke, me bletë të vjetra që të ikin bakë me të, këtë përse do të mjekosh? Përse, ku e ke? Se neve e rëndojmë, ne e rëndojmë. A, është tjetër, do dalim bletët e reja, aty nga gjysme e prillit, nga 20 prillit, ajre bëtë një kontrol. Bëtë një kontrol. Bëjmë një kontrol. Si e kemi gjendjen e varatozës? Dhe nga jo pasaj në gjerim një konkluzion. Po jo të mjekojmë kotë. Kë mjekojmë? Se bletët e vjetra do ikin, po vdesin di. Unë se di këtë do mjekohet për varatozën. Varatoza është në trupin e bletës, nuk është në hapsirëti. Urdo? Mirë. Pra cej, po mjekua mirë në djetorëti, ke betë mjekimi për varatozën, të shi s'ka
baratoza vjen pak më tutje. Në prill maj fillojnë atë dhe arrin kulmin në muajin korrik gusht arrin këtu në maj. Tash është fillimi. S'kem çfarë mjekojmë. Jurgeni thotë e ardhmja është probiotiko i kombinuar me vajra bimore. Po, ti e komenton këtë profesor. Po, shumë mirë. Prebiotikët janë të gjithë të nevojshëm ti për të hedhur. Po të gjitha ato që përdoren sot për neozëmën, të gjitha vajra bimore janë. A e dini ju që ju mund të prodhoni atje vajin bimor atje në ulqin? Si prodhohet një vaj bimor? Ka vetëm herë mendja, Naim? Ja. Ë? Ja, profesor. A herë do të shpjegoj unë, do të shpjegoj unë. Nga ato që për shembull nga rigoni, nga çerebela, nga trumza, në qëse do të prodhosh vajti, vaj prodhohet kështu. Grumëllohet bima. Në periudhën që është në lulëzim, edhe thajet, mbahet një vënd e thajet. Pasandaj, në kohën që duam të azijem, marim këtë ti, edhe hedhim një kazan rakije. Në kazan rakije, e mbushim gjysë me uj, edhe i putim edhe këto brënda dhe fillojmë edhe ezijem. Edhe do të dali si dhe rakia më tanë, si dhe rakia, ashtu do të dali edhe uj bashkë me vajin që prodhojmë. A herëm e grumullojmë pjesën kryesore të vajit me qasi uj që do të merët, edhe shpëm e këthejmë po prapë në kazanë. Edhe i hedhim 25% kryp gjele brënda. Dhe ka ta që, a kur do të dali më tanë, a herët do të dali, do të dalohet, do të ndajë, pëse se krypa, që e hedhur në uj, ka 5 specifike shumë herë më të madhë se uj i zakonshëm, edhe ndajet vaj, edhe marim vajin që përdorim sot, kështu përdoret në shumë bëndet botës sot, prodhimi vajt nga rigoni, vajt nga qerebeli, vajt nga trumza, e këpët ju në tjere të tjere. Kështu përdoret, nështë në kushtë e shtëpjake. Bukur, përdojit, profesor, a ka dikush di një pytje ma, apo me marë fjallin? Dhe. Pa presim vërsh një sekund. Elvis me e ma pyt, a munden fit bi, ultra bi, mega bi, zavëncues, më të mirë se sa miel i sojes? Mos është pak e vjetër si përdorim miel i sojes? Edhe njëherë, po qëfar është put bia? Qëfar është? Ose mega bia, qëfar është? Është 90% mjësoj është. Po, i vëm një etikete të të shesim si cifrën më punën që themi ne. Nuk ka sotë, ishte vetëm një protein. E vetëm një lëndë proteinike, që përdore në bletë, është vetëm mjëli sojës. Mjëli sojës i ishë veshur nga i ndyrna. Dhe këj loj mjell soje, nuk është mjell soje që shqitet në këto, është mjell soje ëndë, është ëndë, si themi ne. Nuk është mjell i soje që përdoret për derat e për lopëti. Do na im. Qartë. Nuk e dim, ma kuptove apo jo? Shumë i qartë. Unë për flasë për ëndë, më ëndë, majën, si themi je, ne. Ka majë të sajti. Qartë. Dështë. Mirë. A jonë edhe algët bërim proteinik, pëjtë beq hulaj? Ta shi, jo, sot të gjitha këto përdore. Nuk ka asë një gjë që nuk përdore. Aje, gjitha është kërësorja, që masi ke filluar i ke përdore këto, masi ke përdore dhe mjekimet, për i kontrolin e bletve, dhe që se i ke mirë, në të regullë. Pra, sot janë pa fund, listat e këtyre janë pa fund, Qëllimi jonë është, cilë është rezultati? Kush është rezultati? Mirë, përshëndetje, desha të pyes profesorin, gjatë përgatitjes të shërbetit, të sheqerit, të ngrohet, a është e lejushme që të ipet bletve me njerë, pas përgjigjes apo duhet pritur? Faleminderit. Këtë keni dhënë përgjigjen, por gjithsesi. Po, u shpjegova.
bëhet invertaza. Nuk lejohet bërje dhënje e sheqerit, njerëz se nuk i bën mirë bletës, bleta nuk e konsumon dot. Bëhet invertaza, invertaza bëhet duke e marrë ujt me sheqer që kemi bërë dhe këto i kemi futur brënda maja, i kemi futur brënda dhe në qik mjalt brënda, edhe e kemi lënë 28 orë në temperaturë 37-38 gradë në të shtëpis, me e qëllim këtë zbërthehet. Këtë nuk përdoret direkt, sa ta përdojnë të jajapit. Ne duham të zbërthejmë, nuk duham të jajapit ashtu që është. Mirë, nësë mi Ramadan i pytë, qëka me ndonë për mjelin e cicrave? Cicrat e duara, e cila përmban shumë protein. Kushe? Nësë mi Ramadan i pytë, qëka me ndonë për mjelin e cicrave? Cicrat e duara, e cila përmban shumë proteina. Unë nuk e njoftë, nuk e di. E njofë qiqërën, që për nuk e di së për mjëllin. Nuk e di. Leblebije, leblebije, për thëtë njani. Urdhe. Këta qiqërët, ndryshë o dojnë leblebije. Nuk e di, unë e njofë qiqërën, ti si shu. Po, nuk e di se që vlerë ka. Nuk e kam gjetur gjikundin për këto të proteinave për bletët ti. Beq hule e pyt, zakonisht janë blet pëntore që duhet të merën për analiza në nozema? Vetëm bleta pëntore. Dhe vetëm bletë të rritura, bletët pëntore, vetëm ato e kandi. Dhe vetëm ato duhet marë brënda, jo për para derës. Pse se ajo, ato më që meren për para derës, që shmeren derës të ashti, që kërkojnë dhe meren ti, është një loj gabimi fatal ti prasyje se ti e mjekon bletën, e mund të mjekosh bletën kotë. Pse nuk ka bletë pane zëmatosi. Nuk ka mësi. është një bashkuthare e bletës. Por mund të ketë kaq pak sa s'ka nevoj për të mjekuar pjesën. Dhe të adish këtë, nësot në dhe gjithë literaturën, në gjithë botën, thuet një gjë. Një zëmatoza apis, e cila i takon për anverës, tashi njëzit kanë vëndë të tyre ti, thot, ka një gjë, dhe është sëmundja më dasha mirëse, thot. Pse? Ju dhe të shikoni, dhe pa mjekuar fare. Pa mjekuar fare. Vjen ngrofet koha në muaj prill, maj, a ikën vetë. Ikën vetë, s'ka nevoj për të mjekuar fare ti. Dhe shumë dasha mirëse ti. Nuk e vret bletën. E kupson a vetë. Ati e ku ka, për në tyre cagje. Pse? Se është bashkë ton me të. Në zort e bletëve gjithin, ne kemi gjithin parazitin të sporet e në zëmë. Si kemi gjithin. Po, nuk e dëmtojnë bletën, bashkë ton me të. Neve, prandaj, duham të marim nga mbrapa, të marim nga lartë, që të shukëm si e kemi gjithin në brënda, jo se që kemi në rrugë ti. Nësmir Ramadani, urna fjallin. A dhe gjojmë i ta? Po, vlasho, po të gjojmë. Urdhëro. Nësmir të shnal prep, zani. Urdhëro. Bësh një sekundë, profesor. Nësmir. Që tesh nësmir, pravaj një? E, tash, mendoj që dhe gjojmë i. Po, orna. Urdhëro. E, dhe më thonë, duke ditur se qiqrat bëjnë pjesë të këbishtajorët, dhe më thonë, ata përmbajnë 30% protein, edhe si zavendësues të mjelit të sojës, e kisha fjallën. Edhe, në këtë, të këmjeli i sojës duhet përmendur cilin mjel të sojës të pasuruar, se për shemull, jo aji që është i bluar i drejt për drejt, për shkak se jo aji cili thatë ju edhe para prakisht i cili përdoret të kafshët, nuk duhet përdoret një. Po këtu e kemi idejnë, cili duhet të blehet, ose cili loj duhet të kërkohet. Dhe është mjet soje i hequr i ndyrna, se bleta nuk e pranon, ka një kufi pranimit të ndyrnave, dhe soja ka 25-50% vetë si jeshtu. Pra ne hiqet, përdoret, sot përdoret maja, është një maj, si ëndë, si themineve. E cila është zhveshur nga bërsia, që ka, është veshur nga vajrat që ka, edhe ka ënda më, pjellëm ajo pjesa me hole, mjëllit të sojësi.
Edhe e di ku mund ta gjeni këtë. Puna e grurit që do të thonë hiç. Pa. Ju mund ta gjeni këtë. Ku mund ta gjeni këtë? Dyqanet që ka hapur për shumë në Rënzi, është një në Tiranë që ka hapur. Dhe në atë mund të gjeni bio. Po gjenet kjo maja e kësaj gjenet atje, kollaj fare. E këtu ka qenë mos suksesi i bletarëve për shkak se kanë përdorur miellin e sojës të cilin e kanë gjetur në për bluartore të standarde. Edhe prandaj nuk ka pas sukses miellin e sojës dhe ka kontaminuar. Nuk lejohet ai ti se ka shumë vaj dhe e dëmton shumë bletën ti. Po këtu është ajo se kanë pasur për shembull kontradikt me informimin edhe kanë marrë të atill. Jo, nuk lejohet, nuk lejohet. Dhe si zaventësues të kësaj, unë kam përdorur mjellin e qiqrave dhe kam patur shumë sukses, kështu që gjel për të vërtetuar. Unë nuk e njof atë mjellin e qiqrave, po me që ajo është në këtë grupin me fasulet e me pishtajore, me pishtajore, me bathën, me fasulet. Detyri mishri që ka proteinti. Profesionalisht ka ambit 30%. Mund të kesh edhe mjell bathë, edhe mjell fasulesh, nuk të thot gjë, ka protein ka. Qëllimi i proteinës. Falënderit shumë, natën e mirë. Mirupafshim. Natën e mirë. Ja japim fjalën një me iPhone, por të lutem kamerën duhet të shoh. Por na. Çelë mikrofonin dhe kamerën. Përshëndetje, kamera nuk hapet, nuk e di pse. Përshëndetje profesor, unë dy pyetje kisha për ju. Po, radhë parë nuk jetoj në Shqipëri, jetoj në Itali, bashkëpunoj me institute zootekniko këtej. Po, ne gjithmonë, dhe më thonë, edhe këshillojmë tjerë, bletët të merën, të mëllët porta bletës, e të merën bletët që po hynë kosheret për të analizu, ato janë matë sakta për analizimin e nozemaozit dhe virozit nërëshme, dhe më thonë. Edhe tjetra është, dhe më thonë, se kemi analizu polemet nërëshme, edhe polemi më i rëndësishëm, dhe më thonë, me ma shumë me minë aqit dhe këto, është polemi i ferrës. I kuja? I ferrës. Nuk zotë të dje, nuk e di, nuk jam shumë, ashtu di vetëm ka që polenet më të mira janë polenet e bimëve, si që janë tërfilerat, që janë këto, që janë toksore, di, janë më të mirat nga të gjithë, edhe kurse më të këtje nga të gjithë janë shëmëll e misrit, e pishës. Këtë paktën ka sot një atlas, i cili flet për të bimët njërtore, edhe jetë pa tjetë të regusit se sa e ka një e sa ka tjetëra. Urdhërë. Nërsa për atë të problemin e bletëve që thonë ju e që ku duhet të meret, ju në Itali jetoni? Po. Unë jam në antarë korespondent Institutit Zooprofilaktik Toskanës. Toskanë, Lazio. Dhe? Me ato bashkëpunoj edhe unë. Po, edhe unë me ta, u kam quar materiale, më qojnë materiale për atë, dhe në gjithë ato mardhenjet që kam me ta, që në përmjet FAO-si, se ishtë institutit i cili FAO e ka referencë këtë, më ka dërguar dhe thot që informacioni i dy vjetëve, ose një viti më parë, thuhet që duhet të meren bletët nga pjesa e si për me përna në një nga të kornizat, ku të duesh, po të të me jashtë, jo brëna ti, një dhe së një të... Jo më lakë se para një avë, kisha një debat me doktor Marko Pietropaulin, se është dirigenti zooprofilatik ose Lazio e Toskanës, edhe po diskutonim për pikërisht këtë punën e marrjes bletëve, se edhe këtu në Itali, këto vitet e funit, po shumë më pak se në Shqipëri, se në Shqipëri e kam kuptu se është një problem shumë i madhe në zema... Në Shqipëri e shumë problemet tjera, se së pëhëm me i thanë gjitha, po këtu edhe në Itali, dhe më thanë, kemi pas shumë analiza pozitive në zeme, po gjithë mund duke i marë bletë para kosherës, mëllët kosherëja, dhe më thanë, porta, edhe bletë që më grumullohen aty, duhet marë në ngrim, edhe pas ta i qëjmë në laborator për të analizu. Po, kjo ka një të keqje të madhe ti.
Pse se, ti ju kapni vetëm bletët të cilët mund të jenë sëmurë. Po, për të kuptu smullën, normal ato se bletët të shnosh për shatë e analizosh. Po, jo, ha, pra, këto, ha, për pikërisht këtu është sekreti. Neve do të marim bletë, pra syje, pse, ne kur bet analizat në bletët, bet analiza një nga një e bletëve. Do merët në një koshere, merët 20 bletë. Dhe nuk bëhen të gjitha bashkë, po bëhet një nga një. Dhe në këto 20 bletë, në kjo se unë do t'i bëjë analizat të gjitha bashkëri, më rezulton që niveli i nezematozës është 5 milion fjala vjen, apo 10 milion spore ka brënda. Në kjo se unë i bëjë një nga një, më rezulton që këtë 5 milion shenë a ka betëm një bletë. Pikrish prandaj bëhet kjo ti. Këtë kuptim ka. Ndryshe neve bëjmë një gabim. Ne e shikojmë të gjithë familjen, e shikojmë të sëmurë. Në kjo se ne marim ato të janë sëmura. Në fakt, si shte sëmura gjithë familja. Se shdo bletë që ishte sëmura dhe ka shenjat me këto nivele që të thashun si kur të kemë të gjitha, atërë do të vdesin të gjithë, që një bletë e sëmura nuk e merë do të ilaxin, nuk e merë do të ushqimin. Ishte desinuar të vdesin. Kështu që s'ka mundësit, nuk ka logik, nuk ka arsyetim, kështu teknik, special, nuk ka pëdion. Nëse kjo është një mendim, nuk është se të thamë ne dhe u bë kiameti. Ja. Rregulli është kështu për mendimin tim dhe nga eksperjenca jonë këtu, ne kemi vërtetuar. Unë sot mund të kem bërë një 6-7 analiza këtu, se tashi jemi në një kurmin e dëmtimeve në bletë, ne kemi dëmtime masive në të bletëve, edhe kam bërë ti dhe më ka rezultuar ti. Më ka sjell, po, edhe kam bërë. Po, kam marrë 20 bletë në një familje blete, i kam bërë analizat, edhe më rezultoj, 4 bletë më dolën me kush me 1 milion, kush me 1 milion e gjysëm, kush me 2 milion, ama 15 të tjera, apo 16 të tjera, të ishën akull, pa shënja. Ajresit të më regjistë e gjithë kjo familje që nga sëmur, ajre unë duhet ati sa përqim të unë e kam sëmur familjen ti. Bletët që kanë qenë me jo të smura, dhe më thonë, mos janë bletë të reja ato, se në tash normal se në zema me kalimin e kohës vazhdojnë. Edhe njerë, neve marim bletë të vjetra si regull në këtë periudhë, si periudhën e parë, pasaj do detyrimisht, mas një kohë do marim të reja, se ato do ngeli. Rësi ka të jetë bletë punëtore, di. Po është bletë punëtore rritur, ato ajo e ka në zemën. Më shumë e vjetra dhe më pak e reja. Mirë, falënderit. Janë rregull. Elvis Mema ka një pyetje, profesor. Kushe? A mundena këto lloj millrash në përdiqanet që përmbajnë amido për të mos u prishur dhe për të mos krijuar lakshti? Dhe a është amidoni dëmshëm për bletën? Amidoni? Pa. Po, amidoni nuk duhet të jep, ka një kufjeti, më falë. Në përgjësi e njënë, nuk përdorim ti. Ne më falë, si shfarë përdorim të bletën e? Ne, unë të thashtë, neve përdorim mjetë soje, apo jo ëndë soje, ne përdorim pak laktos, ose sheqer qumshi, apo qumsh pluhur, maja, edhe mjaltë. Ne nuk përdorim amidon që kundi. Në kjo, pse se shumise bukve, bugacheve, që prodohet, ka brënda është mjaltë amidon ti, prandë kja ka mjedra brënda. Edhe kjo është mjaltë e dëmshve pasaj për problemin e bletëve. Mirë, falënderit. A mundet bleta me marrë në zemën edhe në kolos, profesor? Kur dhe? Bleta në zemën, a mundet me marrë edhe në kolos? Po, e mirë. Po, kryesishtë në zemën ati, e mirë, më tepër bletët që hynë rastësisht nga një familje në një familje në tjetër, nga ato agresiviteti, nga këto, qëtë edhe në kolot. Po, ja ne kemi një gjë, për shumë, akoma nuk është përsaktuar përfundimisht, por të gjitha familjet, këto bletoret, të cilët janë pranë qindrave të banuara, të qyteteve apo qindrave të banuara, neve ato një pjesë e mirë të tyre shkojnë në zonat të cilët janë jashtëqitjet e njerëzve. Dhe një pjesë të amibiozës për të cilët po flasim ne tash mund të jetë me origjinë njerëzore. Sot është akoma në studim, e këtonë kjo. Qartë. Pjellja gëllqerore, pyet njëni, a ka mundësi tjetë problem edhe mbretresha? A preferonë që të ndrojmë atë mbretresh? Ma thua edhe njëherë. Pjellja gëllqerore, a është defekti edhe tek mbretresha?
jo të mbretëresha nuk ka fuqi për të bërë higjenizimin. Jo se ka ajo, nuk ka fuqi. Nuk ka fuqi higjenizuese, pra nuk e ka të organizuar familjen e vet që të bëj pastrimin. Se do të pastroj kërpudhat që ka brenda ti se çdo familje i merr nga jashtë, i merr nga atje ku ha, ku ashtu, se brenda. Familje ka, ashtu ka një vet pastrim që bën familja ti. Në që se nuk ka një mbretresh të fort, e cila të ka të ketë higjeni, të organizuar që të bëj higjenizimin, të tëri mishke do të shfaqet. Êshtë e damshme për kusheret afer? Kurdo? Êshtë e damshme për kusheret që janë afer? Kush? Gëlqeroria? Gëlqeroria ka një gjeti. Neve kërpuda di kemi në natyrë në naim. Êshtë në natyrë. Letë jetë, në që se familja është e fuqishme ti, nuk e pranon. Se ke në natyrë, ti ke në ushqim, ti ke në rrugë, ti ke kudo. Siç kanë dhe njerëzit kërpudhat, njësoj, myqet. Kjo është pjesë e myqeve që ka, është në natyrë. Edhe ushqimet kanë myqe, edhe rrugët kanë, edhe temët kanë, edhe njerëzit kanë. Kështu që është... Por, këtu është problemi të bleta. A është e fuqishme bleta, vëlla. Në që se ka një mbretresh të mirë, dhe është në gjendje të mirë ti, nuk e gjen gjeti. Një bletë e cila ka e pjellë gëlqerore, presim për isa sukses apo nuk ka mundësi të kena sukses më të? Nuk të dëgjove. Bleta e cila ka pjellë gëlqerore, mund të nësjellin mjallë të janeve apo vitë nuk të më falë, në kjo se ajo ka pjellë gëlqerore, dhe ajo një pjesë mirë të pjellive, nuk e, se bleta e vjetër ja do jetoj 20 ditë, ja 22 ditë, po së pati bletë të tjera, a e s'ka bletë, pa pje numri bletëve ti. Pra pjellet nuk në dalin pjellet, se pjellet janë gëlqerore, janë të prishura. Dhe bije numri i përgjishëm, edhe s'ka si të sjeli. Pra ndaj, në momenti që neve në shfaqet, kjo, qenë shenjet e para që në shfaqet, gjie e parë që bëjmë një pastrim komplet të zgjojt, heqim ato të vjetrat, gjithçka të vjetër, heqim këto që janë shumë të vjetra, janë më shumë se 3-4 vjeçare, janë të zeza sterti, janë të tej ngopura me myqe me gjitha, një, dhe ndrojmë mbretreshën. Heqim mbretreshën, detyrimisht kjo familje do të kthehet prapë nga e para, do të fuqizohet, do të rregullohet. Pra kjo për ishte pyetja e fundit që e kisha, këtë çtumun, edhe unë ty të falenderoj shumë për pjesëmarrjen, për këshillat, për mos lodhjen tonë, ke pas shumë pyetje. Sa të duash, unë këtë punë kam ti. Kjo është puna ime. Shëse të kena dhe herëve tjera prep online. Po. Të falenderoj shumë. Edhe bletarë tjerë cilë të sante kanë marë pjesë mësimin tonë online, i falenderoj papun nga gjitha troje shqiptare. Falenderoj shumë. Mirë, falenderoj të juve. Në përshëndes e lëshina në takimet të unë atë rallës. Patje, dëshjemi prapë.